Të nderuar teleshikues, mbrëmë nisim emisionin Debatin Qelëlluan. Partia Demokratike e Kosovës është fituese e zgjedhjeve parlamentare me 30.7%. Lidhja Demokratike e Kosovës në vend të dytë me 25.74%, Vendendosja me 13.51%, Alianca për Ardhurinë e Kosovës 9.58%, Nisma për Kosovën 5.24% dhe Alianca Kosova e Re 4.64%. Ne do diskutojmë sot pikërisht për këtë çështje, pra për zgjedhjet parlamentare në Kosovë. Unë kam ftuar politikan dhe analist. Arjan Sarova, ish ministër i jashtëm, nuk e qenë asnjë ditë ministri i brendshëm, në fakt ministri i jashtëm 6 muaj, po ke qenë në moment me të vërtetë shumë të rëndësishëm për Shqipërinë. Vetë brendshëm e bëjëm, por s'kam rast. Faleminderit që je zoti Sarova. Apollon Baçe, antar i Akademisë Shkencave, analist, mirëmbrëma, miserdhët. Agim Popoci, gazetar, analist, mirëmbrëma, miserdhët. Enver Bytyçi, drejtori i Institutit të Studimeve të Evropës Jugëlindore, mirëmbrëma, miserdhët. Miserdhët. Flamur Vezaj, gazetari ABC News, mirëmbrëma, miserdhët. Mirëmbrëma. Dhe Isuf Kurtaj, gazetari i Gazetës Dita, mirëmbrëma, miserdhët. Mirëmbrëma. Fillojmë bisedën. Zoti Starova, çfarë ishin për ju zgjedhjet në Kosovë, zgjedhjet e djeshme në Kosovë, pari, në planin general? Do them diçka që më merr mendje se është vetëm mendim, po një i përgjithshëm për Shqipërinë sidomos, po edhe për Kosovën, po më shumë për ne sepse ne kemi si defekt. Zgjedhjet u bën të përsosura. Rezultati doli shumë më pak se sa 24 orë, shumë shpejt, madje u muar vesh që para mesnatës mbrëmë. Nuk pati parregullsi, ndërkombëtarët i vlerësuan ashtu siç duhet, me gjëra shumë të vogla që ishin si thosh të pavullnetshme. Nuk pati ndonjë synim të fshehtë për t'i prishur apo për të manipuluar, që për fat keq këtu në Shqipëri është, dhe prandaj ne në radhë parë dhe unë personalisht kam dëshirë se shumë të jetë vëmë duke pikërisht faktin që këto zgjedhje ishin shumë të rregullta dhe ishin një farë mësimi që na dhanë ne, Kosova. Një mësim qytetarie për mënyrën se si organizohen zgjedhjet. Për sa i përket rezultateve, ne do të diskutojmë këtu natyrisht. Po. Unë nuk pretendoj të jem ekspert i politikës dhe i interesave të Kosovës, domethënë pa ato të prekshme dhe kam fjalë të përditshme, po këtu kemi shumë njerëz që mund të plotësojmë njëri tjetrin bashkë me insertet që do të futen nga ju, po kam përshtypjen që mënyra se si u zhvilluan zgjedhjet dhe rezultati treguan vullnetin dhe interesat e popullit Kosovës, natyrisht në raport me forcat politike, sidomos me pritshmëritë. Pritshmëritë nuk kanë qenë për këtë rezultat, kanë qenë disi ndryshe për një ndryshim në Kosovë. Se do të marrim lekë 200 votues? Por fakti që doli ky rezultat tregon që ndoshta partitë duhet fokusohen brenda vetvetes, tani se cilën nga ato ku kanë qenë të mëdha të tyre, sepse janë gjëra që s'kan lidhje me interesat e qytetarëve, po ndoshta kanë të bëjnë me artikulimin zgjedhor, me mënyrën se si kanë organizuar fushatat elektorale apo idetë që kanë parashtruar apo besimin që kanë krijuar për votën dhe patëm këtë rezultat i cili është disi ndryshe për mua me pritshmërinë. Për pjesëmarrjen unë nuk kam mendimin. Jo për pjesëmarrjen, sa thotë që na dha një leksion. Me 21 pik. Jo leksion për pjesëmarrjen, për mënyrën se si u bën zgjedhja. Po 41.53% që është deri në këtë moment ideja ime. Atëre ideja ime është keq kuptuar. E kam fjalën për mënyrën se si organizuar, manipuluan rezultat për përgatitje. Edhe për qindja futet. Për qindjen unë do ta ndaja veç, unë nuk mendoj që ka ndonjë ndryshim. Për qindja, më fal, për qindja që mori e pjesëmarrjes nuk ka ndonjë ndryshim nga zgjedhjet e kaluara. Por mos harojmë dhe diçka në Kosovë ka dhe shumë njerëz që janë emigrantë. Megjithëse ata kanë pas drejtën e votës, por nuk di sa kanë shfrytzuar tërë. Mendoj që nuk ka ndonjë ndryshim të madh nga zgjedhja në zgjedhje, ka një rreth 4-5% rënje pjesëmarrës krahasim me zgjedhjet e kaluara. Unë mendoj që është rënje aq e vogël sa nuk mund të shërbejë si tregues i pakënaqësisë, ashtu siç po përpiqen të dëgjojnë gjatë këtyre 24 orëve. I pakënaqësisë nuk morën pjesë sepse korrupsioni, këto akuzat e tjera të tjera, për mua shumë pak. Po të ishte rënje më e madhe pjesëmarrës krahasim me zgjedhjet e tjera, atëherë do të mund të futej element, do të ishte një element nxitës i diskutimit. Okej, okay, profesor, për ju në pikë vështrimin tuaj, çfarë ishin këto zgjedhje? Në termë me qenë se... Dhe duke përfshirë dhe pyetjen që a ishin leksion për Shqipërinë këto? Mënyra se si organizuar. Se si good news i takon Arianet edhe Elfa, që nga ana formale ne kemi zgjedhje
shumë të mira, të rregullta, nuk pati incidente, dhe në këtë drejtim mund të jenë leksion për vendin tonë, e shpesia që veperon. Kjo është pjesa e good news-it. Pjesa e bad news-it për mua, s'jam dakord as pak me këtë që thotë Arjani, do thotë un po ja jap disa shifër. Të kësaj, në referendumin e vitit 90 edhe dihet në çka kushte u bë ajo, marrën pjesë 87% e popullatës, dihet në kushte të tmerrshme. Në vitin 2001, 55, më shumë se gjysma, edhe tash i kemi më pak se gjysma. Do thotë në logaritmia i takon që për shembull pas entuziazmin e madh të faqit të festimin e tij e këto të tjerët, por ama ka vetëm një gjë që në 20 vet vetëm 3 kanë votuar për të. Do thotë në 20 kosovar vetëm 3 janë me të. Atëherë nuk mund të rrahësh gjoksin në rast do thotë në 20 shtetar të tuaj, 3 të duan edhe 7 të duan. Po zoti Strova nuk e kishën nominalisht. Nëse përgjithsisht nuk hyn në zgjedhje. Nuk hyn në polemikë për tre zgjedhjet e fundit, jo nga nëntëdhjetë, as referendumi. Jo, juve jo zgjedhjet e fundit pak lëviz. Lëviz mjaft, po nuk kanë gjë, do thotë ju e thotë good news-in, mund ta kojë bad news-i. Tregusi që përcakton zgjedhjet nëse e mbajtur rregull, pra nuk është vetëm gjendje qetë, situatë qetë, atmosferë qetë, se kjo gjithmonë lidhet në vendet e Ballkanit lidhet me viktimat. Nëse nuk ka viktimë, atëherë domethënë zgjedhjet janë të qeta, të sakta. Dihet se unë vetë isha dje gjatë ditës së votimit në Prizren dhe haptas blihej vota nga partia në pushtet, tjetra pastaj shantazhoheshin qytetarët e minoriteteve në Prizren, turqit, goranët, e ca minoritete të tjera. Domethënë nuk është se tregus për përcaktue... Mi fjallë nga to, bizantinizmat që i në qifën televizionit, edhe që të gjithë ndërkomtarët janë gati të thonë shumë të mira, nuk pati incidente, nuk pati incidente nga që su pan incidente. Po pra, lidhët vetëm me vrasin, në vendet e rajonit në përgjithsi, në Shqipëri dhe në Maqedonie, këtu ku ka shqiptar, tregusi për të përcaktue se në qo se këto zgjedhje jenë të lira, të ndershme, të mira, përcaktohet me viktimin, numrin e viktimave. Mjafton të mos ketë viktima dhe zgjedhjet që nga të mira, domethënë. Jo, pra nuk është tamam kështu, sepse ju mos merrni rast ekstrem vrasjen për të justifikuar atë që do thoni më pas. Jo, unë do të mos arsyetim me kontraste. Tani vjen keq. Ato që thoni ju mund të jenë shumë drejta, i keni parë, unë nuk i kam parë, s'kam qenë prezent i pranishëm aty, por ama ne i vëmë në dukje ose më sakt pa rregullësitë e këtij lloji që thoni ju më shumë drejt mund të ketur blerje me para etj etj shantazhe të gjitha kur konfirmohen nga dikush, s'kemi asnjë ankesë. Jo, jo, ka. As ka partitë politike. Demokracia për veprim. Ose të paktën deri tani. Jo. Dje gjatë gjithë ditës demokracia. Ankesa që kam gjuhur është vetëm nga ju dhe disa të pa rregullsinë. Demokracia në veprim është njëra nga organizatat e cila nëse ma lejohet do të ndërhyj. Po falë për zgjedhjet të kaluara kishte i shifër nga ana e dikujt që është ofruar 47%. 43% manipulime. Për manipulim e zyrtarisht njoftoi që kishte 8000 telefonata për shantazh dhe blerje votash. Zyrtarisht nga policia e Kosovës që kanë dhënë që ka pas qytetarë të cilët njoftonin që po ndryhet, po tetohet 8000 telefonata vetëm numrat e policisë. Për këtyre unë s'mund t'i besoj që okay janë 8000, por të paktën disa qëndrojnë. Zoti Bygjyçi, unë do të dalloja disa veçori të këtyre zgjedhjeve. Pari këto zgjedhje u bën mbas zgjedhjeve të parakoshme që u bën në Serbi. Zhvillimi i zgjedhjeve parakoshme në Kosovë. Dhe më njëherë pasi u bën zgjedhjet parakoshme në Serbi dhe në Maqedoni, për mua është një sinjal që kërkohet me çdo kusht stabilizimi i rajonit nga pikpamja politike. Jo nga pikpamja e konflikteve tashmë, por nga pikpamja politike. Së dyti, zgjedhjet në përgjithësi në Kosovë organizohen më mirë se sa në Shqipëri. Ishin në veprim 100 prokuror në gatishmëri të plot për të vepruar në çdo rast. Në gatishmëri keni pasur po. Ishte në gatishmëri dhe organizuar mjaft mirë policia e Kosovës. Ka pasur raste të ndërhyrjeve të policisë Kosovës për të parandaluar veprime jo të drejta në procesin zgjedhor.
policia dhe prokuroria dhe drejtësia në Kosovë vepron me qeverinë për të vjedhur vota. Një minutë, ju lutem. Ju lutem ta bëni Skënderaj. Ju lutem ta kemi 85% të ta mbaroj ju lutem. Në kontrast me pjesën tjetër të Kosovës. Ta mbaroj ju lutem. Si është mundur që 85% të dalin në Skënderaj? Ta mbaroj. Ju dihet që Skënderaj është më varfër ekonomikisht. 80%. Jo. Ju lutem. Ju lutem ta mbaroj çik do të mbajmë një fajeni. Nëse jemi në parlament. Nuk kemi, edhe në mullim bash. Qetësi. Ka edhe aty ruhet një radhë, a kupton? Ta mbajmë një ashtu. Besoj që jemi dakord. Okej. Unë dua të them që dalja e rezultatit zgjedhjeve në një rekord është një shembull për ne, sepse ne i zvarrisim daljen e numrimin e votave për ditë tëra dhe ndoshta edhe javë. Pra, kemi të bëjmë me një organizim shumë më të mirë të zgjedhjeve. Pjesëmarrja në zgjedhje natyrisht ishte mjaft e ulët dhe pjesëmarrja në zgjedhje varet me nga shumë faktorë. Për mua, faktori kryesor është rezervat që qytetari i Kosovës ka ndaj qeverisës së mëparshme dhe mos bindja nga alternativa e opozitës. Nëse do të kishte nuk ka frym, domethënë nuk ka patur frym opozita që kur ka frym ka që tu jepte shpresë dhe perspektivë qytetarëve të Kosovës. Ndërkohë mos besimi tek qeverisja e mëparshme 7 vjeçare e zotit Thaçi është shumë i madh. Në këto kushte pritej dhe do të pritej që do kishte një pesmarrje shumë të ulët. Që në momentin që unë mora lajmin që pjesëmarrja ishte në nivele kaq të ulta, unë jam bindur që atje fitoria është e zotit Thaçi. Pasi gjithmonë në pjesëmarrjen e ulët në votime favorizohen partitë që janë në pushtet. A ishte një fitore si e Pirës kjo? Për mua në Kosovë dje nuk ka fituar asnjë parti politike. Nuk ka fituar as Thaçi. Nuk ka fituar as zoti Mustafa. Çu tha dhe për Berishën 2009, bëri qeveri. Jo lutem, mund të bësh qeveri, mund të bësh qeveri, por mënyra si e festoi zoti Thaçi mram fitoren, tre mandate zoti Bigjici. Ishte e pa motivuar do ta quaja. Po tre mandate, por e tha profesori dhe... 3 vota, 90 vota janë. Me 20. Ja, 90. Ja. Bilas, jo, në 20. Bëj hesapet të del 2.9 bile. Ja, unë besoja. Po në 20 në për numrin e regjistruar. Ja, regjistruar. Po në për numrin e regjistruar. Po regjistruar, s'ka marrë pjesë, s'ka për të regjistruar. Bile, s'ka regjistruar, s'ka dhe në 21-22. Po, unë do thë edhe në bështet e tuin, një artikull të kreot administrator, që është e Steineri, që ka qenë ati, ka thënë një gazete belge, La Libre, thot instabilitetin në kufit e Evropës ndikon në instabilitetin e bashkimit Europian. Me një fjalë, Evropa, shumë e knaqër, po që se nuk ka të vrarë, nuk ka në gjë. Kusë di si, a ju qytetari shkon shpi, myllët e hatët, sop në bugës, majtë se takon që të hajë, është shumë i knaqër. E unë do thë e dhe këtë gjë, që për shumbull, zjedhët që kanë qenë në Sidni, kalumet do thëtë zjedhët e fundit, janë qëtë nga të gjithë zjedhët më të mira, më të bugra, për mua janë më të shëmtuarat e mundshme. Ka që është blerë, vota, mënyrë, mësive. Zoti Popoci, si njës shumë i mirë i qëshive të rajonit, jo vetëm për ato të Kosovë, në pikë vështimin tuaj, qëfar ishin këto zjedhët dhe cila ishe ndryshimi i zjedhëve në Kosovë me Shqipërinë? Ju keni përgatitur dhe një tabelë, unë e shofë? Jo, po? Se analiza kështu spari, disa veçori që kolegët nuk i thanë. Ne kemi, ta thjesojmë pak këtë punë në shifrave, kemi pjesëmarrje 41% si shtatë ju. Në qofë se është fitore, kur merë 30% të 20%, atëre, jo diskutim nuk ka. Dhe më thonë, me 14% të votave, ose qytetarëve me të drejtë vote, ne kemi një kryeministër që do të theqë Kosovën. Kjo është e para. E dyta, për shkak të vëzhgimit të hollë që i bëra... Me qa ullë se dojë drejtoj Kosovën e? Me votat e opozitës? Ta se me dhe njerë që e thash Shqipë. 21% është pjesmarja. Nga 21%, Partia Demokratike ka fitu 30%. Jo nga 20
e 1%. Nga 41% e pjesëmarrjes. 100% e 41%. Po dhe? 41% është pjesëmarrja. Ta. Nga 41% e pjesëmarrjes, 30%. Po. Me matematikën shumë trash, se kjo ishte hol, i bjene 14%. E dyta, një gjë me që po? Të arsëtojmë ato komplimente që me dhe, kemi një anomalik tjetër. Po, kemi një anomalik tjetër. Në kutitë të votimit 20. Janë gjetur 728.000 vota. Po. Njerëzit që kanë firmosur në listat e votimit janë 729.000. Do më thonë kemi 20.000, rrëth 19.000 e diçka një diferencë. Ku janë këto vota? Të pavleshme? Jo, ku janë këto vota nuk dihet. Do më thonë, 728.000 ishin në kuti, kanë firmosur 729.000. Po, ka një diferencë. Me këtë, po, me këtë do merret. Bile ka ndryshuar kjo. Me kusht, ka ndryshuar kjo zonë për pocet. Ne po flasim për të dhënat të KQZ-s para 25 minutave 30 sekondë. Kjo është e dyta. E treta, ne kemi nismën, do të arsyetojmë këtë balancin që është bërë në vjedhjen ose mos vjedhjen e votave në Drenicë. Po? Si që tha kolegu. Lëvizja nisma, e cila elektoratin e saj e ka të përqendruar në Malishev, Drenas dhe Skënderaj, e ka balancu, po folim për atje ku kishte vjedhje, e ka balancu ruajtjen e votës. Dhe nga 82, 81%, sa e më mësuar të shohim në Drenas dhe Skënderaj, 135% zgjedhje 2010. Ose 2135%, në këto zgjedhje ne kishim 51% pjesëmarrje. Dhe më thonë, 30% nuk e ka rujt as OSB-ja, as komisioneri, por e ka rujt komisionerët e nismës sepse ishin prezent aty. Ky është një fenomen i cili ka ndodhur me LDK-n kur ndodhi LDD-ja në bastionet e LDK-s u menjanua vjedhja. Ta themi vjedhja se shumë e komplikoi me këto shifra. Për dallim nga Shqipëria. Dëgjoni, ne mund sistemi zgjedhor ose OSB-s ose OSB-djerit mund t'i flasim gjithçka. Mirë po. Në Kosovë është një organizat jo qeveritarë që quhet demokracia në veprim. Ajo mund të thonë për 2 orë polën rezultatit. Me vëzhgusit që kanë në teren, për mes SMS mesajeve, që i kanë në për komisione, ata i dërgojnë të dhënat. Bëhet përpunimi të dhënave dhe deri sa. Komisioni Qendrori i Zgjedhjeve i përpunon të dhënat, ne kemi të dhëna të cilat janë publike. Prak. Po, dhe tradicionalisht këto të dhëna nuk kanë lëvizë. Ka lëviz për 1%. Kjo e shtensionon situatën. 1%. Kjo e shtensionon situatën. Gjë që në Shqipëri, ne shohim me shumë të tëra, lëvizje, shtabe zgjedhore që na flasin ëndra, dhe asnjëra nuk del. Po çfarë ndodh atje? Pse organizohet kështu? Dhe ne mund ta bëjmë. I numërojnë qendrën e votimit. Ne si numërojmë? Vetëm kjo, vetëm kaq. Vëzhgusit janë në qendrat e votimit. Qendrat e votimit. Duke numëruar, me dal rezultati, derisa duhet proces verbali, a i dërgon me SMS në qendër. Ka që shma beti. Dhe nuk ka telefonatat partis socialistet, partis demokratike, më bëjë rezultati që më bëjë rezultatin. Në qëpëse, unë e këmë qëllu në qendër, unë e këmë qëllu në qendër, në vitin 2007, kur ashim tha që fitoj, ishte një zgjedhje shumë e tensionuar. Unë e këmë ditë rezultatin, një dy orë për asë me dalë publikë. Isha në vendngjarje. Dhe e kumë po si funksionon aja, në Shqipëri, dhe se nuk ftofën këto koka, është e pa mundës. Sa të bëjmë një element tjetër më duke të gjimë, Kosovë në komisionë përfajsojtë gjithdo loj partijë, që me pjesë djevi, që të gjitha. Ska nevoj... Që ja rrë njëra tjetër. Të drejten ligjore për të nërhyrë, e ka vetëm partija parlamentare që ka qenë në zjetët e kaluara. Ndërsa, vëzhgus janë gjitha. Janë gjitha. Do të vendu edhe një... Për ndërhyrje ligjore. Komisioni qendror i zgjedhjeve në Kosovë nuk është kontestuar në asë një rast, nga asë kush dhe ka një autoritet shumë më të madhë se sa komisioni. Më falë vetëm ka që ne i përmbajemi për verbit të latin që barazie eksiston vetëm midis barabartë. Do të drejtësie eksiston vetëm midis barabartë. Po që sësi e barabartë me mua, s'ka nevoj që unë t'jemi drejtë. Po, është një gjithë tjetër që harova të dhe. Shkel me këmë. Marja vullës, si që ndodhë të, jeshtë që ndërës votimit, që dhe për penale. Arrestohet. Aj tipi s'ka ku ikë. Jeshtë që ndërës votimit, aj nuk dhe dhe... Ne i kemi, këshu shkruet dhe kodi ju në penale. Arrestohet, o, për këtu s'arrestohet. Në parë. Zëri Vezaj?
Edhe në aspektin e sigurisë. Për të shtuar edhe këtë faktin që tha zoti Popoci, ideja është të ne kosovarët e kanë më shumë frikë ligje se sa komisionerët që vendosen nga partitë këtu. Se? Kam përshtypje që është edhe për shkak trashëgimisë kaluar të regjimit i cili të impononte ligjin edhe me frikën. Po e kishim dhe ne këtë. Por jo, neve pas 91-shit në Shqipëri kanë ndryshuar gjërat. Neve kujt i thonë neve? Neve flas edhe neve në Shqipëri tani se unë ti je kosovar i Shqipërisë. Me që kam dy shtetësi, flas pak edhe nga ndeshja. Ti je kosovar i Shqipërisë, unë jam shqiptar i Shqipërisë. Unë jam shqiptar në lokal. Neve kujt i thonë neve ti? Neve flas edhe në Shqipëri, se bazohem me të duam. E kuptoj zoti, po ja jam të drejtë ashtu. Tani ai thotë drejtë, jam këtu thotë, jam aty. Po jam të drejtë të flas edhe për neve ande edhe për neve. Edhe këtu ka qenë diktaturë dhe ligji vepron dhe ka qenë këtu më shumë anarkisë, sidomos për zgjedhje, s'ka pas zgjedhje të rregullta. Jo flas para 96-s. Gjithsesi, në Kosovë mendoj që respektohet shumë ligji dhe antarët e komisionit, që tha edhe zoti Starova, në komisionet e votimit përfaqësohen vetëm ato partitë politike që kanë qenë pjesë e parlamentit, ndërsa të tjerët janë vëzhgues. Dhe ndëryrja e forcave të rendit që është jashtë objektit të qendrës votimit, është i menjëhershëm në momentin që konstatohet një parregullsi nga një qoftë edhe vëzhgues. Në qoftë se një vëzhgues konstaton një parregullsi, vëzhguesi ka drejtë. Edhe i partive të kërkojnë ndihmë për një. Pastaj është edhe ajo tjetra që thotë zoti Popoci që te ne numërohet në qendrat e votimit dhe nuk ka mundësi të manipulohet apo të merret presion nëpërmjet telefonit, se në momentin kur fillon numërimi i votave mbyllet dera e qendrës së votimit dhe nuk ka drejtë të askush dhe askush të dalë që aty derisa të firmosen për zerbalet. Kështu që kjo i jep një farë lehtësie edhe dhe komisionerët nuk blehen e shiten si këtu. Po përgjithsi janë të partive politike që asnjëri nuk do të shitet. Po edhe këto partive politike janë po. Po ndoshta anë ne ruajnë më fanatizëm se sa këte. Kjo që kjo ka shumë aspekte, edhe përfshirja e prokurorëve në përqendra të votimeve, në qendra të mëdha, përfshirja e 100 prokurorëve, kam përshtypjen që janë një sinjal i mirë që ose një mësim që edhe Shqipëria duhet ta uazojë. Por ka shumë probleme në Shqipëri që në Kosovë janë të kaluar tashmë në qendrat e votimit. Ndoshta ka ndikuar edhe ndëryrja e Bashkimit Evropian ose të huajve që kanë organizuar zgjedhjet disa herë dhe ndëshkimi i atyre që kanë manipuluar. Kam përshtypjen shumë me fjalë keni një arbitër. Ne s'kemi arbitër edhe kështu që bën thënë. Zoti Kurtaj? Në përgjithësi në Prishtinë dhe në qendra të mëdha në qytetet ku vëmendja është më e madhe dhe është e mundur të ndiqet edhe nga media, nga ato pak media që janë në Kosovë, realiteti është siç po thotë zoti Flamur dhe zoti Popoci. Por në fakt, në përfshatra të thella, në Drenicë, në Glogovcë, në Dragash, në fshatra për shembull edhe aty rrotull Prizrenit. Po infrastruktura aty është më mirë se këtu. Infrastruktura është më mirë, po media dhe fokusimi dhe afërsia e medias me këto fshatra është pothuajse pamundur, domethënë. Tani nuk mund të vësh çdo fshat një gazetar. Jo, po Kosova është e gjitha. Kosova nuk vetëm Prishtina, nëse kemi një proces të rregullt në Prishtinë, Prizren Pay. Kjo do nuk do të thotë që gjithë Kosova në procesin. Domethënë ju jeni duke thënë që nuk ka ndryshim midis Shqipërisë dhe Kosovës. Nëse flasim për qytetet, aty ku është e fokusuara media, atëherë jemi dakord që Kosova është Suedi. Por nëse shkojmë në Skënderaj, në fshatrat e Skënderajt, në fshatrat nuk po bëjmë marrin për shembull rastin nga Prizreni, nga Zhuri, nga fshati, fshati afër Prizrenit. Aty çfarë do thotë? Edhe aty blihet vota. Blihet vota? Po, blihet vota. Po shqiptar, shqiptar, këtë e shqiptar ndër. Shembulli që merr Tirana, shembulli që merr Tirana, që merr Tirana, se do ta kapësh atë që blet. Sepse tre televizione kemi ne, edhe ato tre televizione nuk e ndjekin dot gjithë fushatën në gjithë Kosovën. Ai nuk merret fare me fushat një TV Prizreni, është si TV Durrësi të Uta, ku e diun më. Çështja është se nuk është realiteti në Kosovë, nuk është Prishtina dhe Prizreni. Realiteti në Kosovë është shtimja, një fshat i shtimjes, është Kleçka, ku Fatmir Limaj vjedh votat, është Drenica, ku bastionin, ku cilin e ka, është më tha që vjedh votat, është Ramush Radinaj, fshatrat e Tiçanit, ku i vjedh votat. A më fal pak, a nuk balancohen këta vjedh një anë, vjedh tjetër, i po aty dalit. Po ta shohim këtë vështrim, në jemi në regull atër. Do të thonë ju nuk bëni në ndallim kur kaloni pjesën e Prishtinës apo të Prizrenit. Në qytete po them përqendrimi është më i madh, vëmendja më e madhe, vëzhgues ka më shumë. Do të thonë fshatrave këtu në Shqipëri votohet më mirë se në Kosovë. Në fshatra në Shqipëri nuk ka edhe shumë probleme edhe po se janë fshatrat janë të vegjël, kurse në Kosovë fshati im është 10.000 banor. Do të thonë mund të kesh 6 fshatra në çdo qytet me 10 fshatra me nga 10.000 banor.
Do më thënë, numri votave është... Sa ka pritëdreni a shka dhe në përshatra? Ani me shpjego pak të mua, është mandati tret, thonë qa duon, është im tha që mori mandatin e tret, nuk do mërte me 70% votove. Ashim tha që mori mandatin e tret, me 7 parti, im lodhe katolikët, muslimanët, të pafet, i thuti aty, mori nga fotë, për këto janë grek apelën, dhe i gënjeu shqiptarët e Kosovës, mirë bëri dhe më thënë që i gënjeu, se atë që meritojnë, në qëse e meritojnë, mirë t'ja bëjsh. Nga në tjetër, unë mendoj që Hashim Thaçi nuk i ka fitue zgjedhjet, sepse ka marur 30% të 100%-shit, që do thotë se opozita ka marë 70%. Tu kemi një opozit të qëroditur, që nuk di të bëj një koalicion parazgjedhor, dhe ta mund një kalkulimi thjesht. Në qofse do ishte një, sot është takuar për shembull Fatmir Limaj dhe Isa Mustafa. Në qofse këto dy figura do ishin takuar, para do kishin bërë një koalicion siç bëri Hashim Thaçi. Që 7 parti që mlodhe. Para zgjedhor. Po, do kishte dalë partia parë. Kalkulim shumë i thjeshtë. Vetvendosjes në LDK-s që të bëjnë një koalicion parazgjedhor. Po kjo është vetvendosja e një parti që nuk mund para bëj fatet me ndryshon të diferencat. Yusuf, kjo është mungesë e përvojës për të bërë këto lëvizje politike që këtu në Shqipëri janë Zoti Mustafa është një politikan i mbërdhifur. Është i mbërdhifur. Duke qenë një politikan me mbërmi i mbërdhifur edhe pse ka një karrierë politike 30 vjeçare. Kemi publicitet dhe pastaj. Mund të pyes pastaj. Ja, profesor, kemi një ndërprerje publicitare. Publicitet rikthehemi në pjesën tjetër të emisionit. Qytetarët e Kosovës u përballen me një pyetje të thjeshtë, por vendimtare për Kosovën. Çfarë lloj shteti duan të ndërtojnë? Dhe sonte bota demokratike e dëgjon përgjigjen e qytetarëve të Kosovës shumë qartë. Qytetarët e Kosovës jo vetëm se e dhanë verdiktin e tyre, por zëri tyre ushtoi në mbar vendin. Tyre për një onë, nga Prizreni në Mitrovic, nga Peja në Gjilan. Falenderit, rikthehemi sërish në studio. Profesor, çfarë kishit për të bërë një... Unë doja të dofët një pyetje të këtilë, kanë dofët, a kanë në Kosovë me të vërtet figura karizmatike, ashtu si e tek ne kemi filluar me Samiun, me Abdullin, me Vasopasin, ne kemi përfunduar Kerama, Meta, Berisa, qofte. Me Samiun edhe me Abdullin kemi filluar bashkë edhe këta dhe ne, jo vetëm zuk. Po, edhe juve. Edhe me gjithë unë do të sjellë pak më afër, për simbol dofët kanë qenë figura të këtilla që i ka... Ne kemi në Kosovë një lider shumë të mirë që me gjithë Samiun, unë koti. Më falta mbarë pyetjet e zonit, pas mos e përgjigjem, po mbarë pyetjet. Do thotë ju keni pasur të Uksin Hodën që mund të jetë figurë karizmatike, mund të jetë Yusuf Gërvalla i cili ka qenë figurë karizmatike, edhe ky akademiku Agani edhe i ka qenë. Do thotë mos keni deficit figurat karizmatike, se mua nuk më mbush mendën tepër për shembull takimin që ka pas Thaçi me kryeministin ton, ky nuk e di kishte mësuar gjuhën e Shakespeare, thosë o krye kre diçka të tillë, ai më zi lexonte ato që kishte shkruar. Nuk më duket në një karizëm e madhe. Mos keni deficit karizmatik në Kosovë? Asnjë diskutim nuk ka që Kosova ka deficit, jo vetëm politik, kulturor, social, sportiv. Në të gjitha fushat Kosova ka, se dihet historia e çështës Kosovës, domethënë unë me flamurin kemi mbaruar shkollën në shtëpi private. Dhe si shtëpi private? Shkollën e mesme kemi mbaruar, nuk kemi pas mundësi ta zhvillojmë. Në shkollë, në shtëpi. Në shtëpia private, në shkollë po në po mirë, vetëm një ushim hot shkolla të Kosovës. Një ushim hot një gërvall papi. Unë nuk jam shumë dakord me ty që të ne ka deficit. Edhe u përgjigjet. Edhe mendoj që deficit nuk është edhe sport. Është çështje tjetër, po talenta ka pasur. Jo, jashtë Kosovës. Asnjë s'ka dalë. Sugjë është vetëm anën ekstreme. Nuk jam dakord që do thotë jo ta formalizoj. Njëra se si flet zotëria tregon që ajo shkolla ka funksionuar mirë. Jo, nuk ja po të them. Edhe shëtimi. Ja po
Ja po ta them unë që s'ka qenë kështu po para 15 ditësh, para se të vijë në Tiranë. Po profesor, për ta marruar, unë do kisha nga kashlloku im ka qenë për të vlerësuar, për të jo për të vlerësuar thojë atë pak. Atëherë, në rast do vë pyetje ime është e tillë, në rast se unë e përmenda Uksinin, Aganin edhe Gërvallën, do thotë se komp që nxjerr njerëz të tillë. Për shembull, unë nuk do ta quaja karizmatika së atë të LDK-s, Mustafën, do si ka një lloj. Është një mërdhifur. Më fal, ka një lloj. Ai vetë duket sikur sikur ka një lloj sikur ka ftohtë. Tanë, në fakt kjo është një çikofez kjo. Jo, unë nuk do ta quaja mërdhifën vetë në këtë, po sa mundi besonit juve, një që ka qenë ministër kohën e Miloševićit apo jo. Do thotë nuk duhet merret për bazë, sepse pas ka qenë punë ministrit të Jugosllavisë është i mirë. Ja po them unë një figurë. Po them që negativitet apo jo? Nuk e takoj mendimin e tij në Tiranë. Albin Kurti nuk e takoj në Tiranë, kur? Se, pikpolitik të majta. Në filozofinë e tij politike, jo, Albini për mua është politikani më ekselent që keni ju. Po po, ja një shembull që ta jep poshtë ato që po thonë ju. Është një Albin Kurti, ne kemi nxjerrë individualista. Por në realisht një sistem arsimor i rrënuar me ato problemet e veta ka sjell pasojat që sot i kemi. Kemi një politik nga njerëz të tipit Ramush Haradinaj, jo keni, që shkollën e ka marruar, shkollën e lartë ka marruar në mesmën mas luftës, kemi pastaj edhe figurat të tjera duke përshirë dhe faqin që para dy javësh dolin i lajmë në Gjermani që se ka marruar akoma universitetin. Do të më falë se ndoshta... Ju mbahen një kategorisë së warlord, do të zotërve të luftës, se da për mua, ko më ngellen të atilë, unë e kam një. Do të që mëse duke sigur unë vi nga një ambjent që nuk e njote, kur kam qenë në ambasadë, nuk ishin ngarkuar tamam që ndiqja këto probleme të Kosovës. Kam qenë në gjithë takimet që janë bërë me ata të huajt, me Kukun dhe me këta të tjerët. E vetë në Kosovë kam qenë gjatë kohës luftës, do thot e njof atë realitet, nuk po jo flasë, do thot komplet nga jashtë. Për në jo them, ke Albini, në rrasë e koncentroni ke Albini, Albini ka kap një qështje, e cile mund të jetë shumë interesanta dhe duhet dikush që ta bëja, se do mëzdoshme një parti si Albini që dëftejë dikush që jo qdo gjë që thotë Serbia thotë Eston neve e paranojmë, do thotë që ta kontestoj. Po akoma nuk është momenti që t'jen lartë, t'jen sërshuar të gjithë gjërat. Cili që ka i momenti, që ku që kemi në që i përcakto kemi momentet? Ka përshuar që i lande. A bjerë, nuk kundështim Albini me një pikpamja, me një filozofi, me një drejtë në tërkontare. E ke pyte daj me? Po. Atër do thëtë të thëmë të gjë. Me gjënë se, paka shumë, a ju që ndesë të dritë në semaforit është ndërkombëtarë, të qoftë Amerika, qoftë tjerë. Po me këtë s'jam dakord, më sot dashka mi ndezë dritën gjithmonë. Ti mund mos jesh dakord, po në rast se nuk ta ndezë dritën, ti nuk kalon as pavarësin e merje, si nuk e kanë marrë kurtët e tjerë. Se merë do të. Me kushtëzime, me listën e kushtëzime. Nuk do të nga pozitët e Adem Demacit, ta si nuk e dua dhe do të bëjmë me këtë gjithë. Se bëtë gjithë tërkohës? Albini për mua do thëtë, është një parti që e ka perspektivën, po në momentet që do shëshohën të gjithë gjërat të cilat janë nga të resat akoma me Serbi. Nga kjo që kemi vujtë të gjithmonë, nga rilindja që përmende, që shtruat si qështë, nuk kemi rilindje. Rilindje të vërtet, jo nga kjo rilindja sot me. Kjo, se s'ka qenë koha, ne më s'ta bëjmë shtetin 12-ën. Se s'ka qenë koha, më s'ta bëjmë 25-ën. Se s'ka qenë koha, më s'ta bëjmë 25-ën. Po mirë më hajde bëjni, zjodhni, pëse nuk e zjodhët Albinin? Për vetët do ishe shumë i knaqër, po të zjodhët. Ju votuat? Së së zjodhët. Votuat? Për kë votuat? Albinin. Do të regojnë në votën të shi. Po të regojnë Albinin. Me gjitha të i theti votën të regojnë, kanë të regojnë votën të Albinin. 23 qëshore. Karizma dhe më dhëmë në është një mbi shtres, mbi artikulimi që bëti qartë, logik i interesat që ka njerëzit. Dhe interesat e njerëzit mund t'jenë nëjëherë dhe më poshë se sa mund t'jetë nivelli kulturori, liderit e tjere. Ajë mund dojtë bëjë politikë në madhe, po përsa ko është një xvënd, Kosovë, Shqipëria, dhe bëjët politik. Pra, artikulimi t'yre. Karizma është një element shtes, që mund t'a kesh, mund mëse shkesh. Dhe faktë i s'ka karizma, nuk do të thot që ishte kjo rezultat. Pasaj kjo rezultat mund komentohet dhe nga i gjithë tjetër, se ne njësim... Jo, kjo diskutim njës nga faktë i pse ka që pak pjesmarje, pse ka që ullit pjesmarje në zgjedhë në Kosovë. Shiko, si pas teorisë zgjedhive, pjesmarje ullit do të thot që ata që të
votojnë cilën parti duan dhe mos më intereson se okay, kush do që të jetë. Është kjo alternativë. Është ana tjetër që kur marrin pjesë duan të ishin për Anglinë. Atë nuk e dim. Nuk e dim atë pjesë se si është, ajo duhet parë dhe meriton studim. Un thash, më fal, Apollon, teorikisht. Un nuk thash në terren e Kosovës. Pra ajo meriton analizë dhe studime që ne nuk i bëjmë dot këtu. Asu nuk i bëjmë dot, as ne kërkon kohë, kërkon rezultate vend zonë për zonë e tjera, analizat brenda partive, është proces shumë i gjatë që me siguri e vërtetë do të merret vesh në zgjedhjet që vijnë pas lokalet apo të përgjithshme. Kurse për serbët këtë element tjetër që hap një debat tjetër që vlen meqense jemi po ndiqem nga opinioni publik, nuk mundet një vend i vogël të bëj si doj. Unë ju dëgjoj me shumë vëmendje Albin Kurti, edhe unë kam simpati për atë mënyrë se si flet, se si artikulon. Por nuk duhet t'i mshojmë asaj që ai thot të bëjmë si na duket në më e mirë pa pyet politikën ndërkombëtare. Ka i rregull. Po mirë prap. Jo po abuzon, nuk po them që e thot ai, po po them. Nuk e them. Jo po më fal. Nuk po them. Nuk po them. Nuk po thot. Nuk po them 1 minutë. Nuk po them që ai thot të bëjmë pa pyetur. Po duhet të them që ne vlerësojmë për atë pavarësi që ka dhe unë duhet të them që pavarësia e politikës vendit të vegjël është relative. E gjithë historia dhe teoria e marrëdhënieve ndërkombëtare tregojnë që politikën ndërkombëtare bën shtetet e mëdha, fuqitë e mëdha. Na dëm të kujt? Shtetet e vegjël ndikojnë aq sa mundet për interesat, por nuk mund ndryshojnë. Pik. Të ndryshojë apo duash tani si po të kisha, kisha një rast në Facebook. Kritikonte ashpër një ish eksponent, kryetari një partije në emigracion, nuk po e them emrin, se kemi pse e personalizojmë, kritikonte ashpër Angela Merkel. Ka jetuar 30 vjet në Gjermani. Dhe i them, nuk e kuptoj ç'kema Angela Merkel. Ajo, brenda 3 ditësh njohu shtetin e Kosovës, ndonëse para arsi i saj, reagoj ashpër pse e njohë shtetin e Kosovës. Shumë e saktë. Dhe ju dilni dhe madje me ofeza shprejeni ndaj Angela Merkel. Unë e lidha këtë me një aspekt. Ne duhet të jemi mirë njohës kujdo për gjithë shka që farë bënë në dobi tonën. Mos mirë njohëja është virtyt i njerëzve që nuk e vlerësojnë. Leksion e thuan këto. Nuk është leksion. Jo. Për mua është pjesë e karakterit. Kjo për mua është pjesë pjesë e karakterit tim dhe nuk është pjesë e Amerikës, Gjermanisë që i dhanë bashkë. Nuk është teorisë. Së pari, dua të qëndroj këtu. Kanë bër gjën më të jashtëzakonshme në historinë e botës. Kanë krijuar një shtet që ka qenë shtet. Kanë kriju një shtet që kanë kriju një shtet, kanë kriju një shtet. Çfarë kanë bërë Yusuf? Ne aty ishim. Po se kishin fare Yusuf? Jo, ishim aty. Po të mos krijonin shtetin, ti do të ishe aty fare. Vetëm gardhin si. Sot do ishe fare, do ishe asimilor. Nuk do ishe në Kosovë. 1 milion ti përzu nga trojet e veta. Dhe nuk dhe as dash, jo, as dash. Po se për vuçi për atë është ajo. Pse e bëri në Kosovë dhe nuk e bëri në Çeçeni, nuk e bëri në disa vatra të tjera krizash, por në Kosovë e bëri. Se ne jemi në Evropë, mes të Evropës. Si, jo, të lutem, duhet jemi shumë realistë. E para, e dyta. Sa i takon karizmës së politikanëve në Kosovë, duhet kemi kritere matëse për të matë karizmën e njerëzve. Për shembull, Isa Mustafa është akademik, është autor i shumë teksteve, po kështu Sabri Hamiti, ne e njohim. Por asnjëri gjysmën e veprave ka. O, djalë, a djalë, na le të flasim te vogasi. Duket do të jesh pak më në sjellshëm. Si kemi në panel do të do të bëjmë tempin në njerëzve tani. Po pritën njerëz që kanë pafunduar. Ta përfundoj mendimin. Ja, e lutem, s'ka problem. Ai është akademik, ai dhe ai. Por në LDK të dy kanë vepruar në mënyrë jo adekuate për forcimin e LDK-s. Nuk kanë vepruar mbi për rrit dhe për të forcuar lidhjen demokratike të Kosovës, por të dy, për mendimin tim, e kanë ndryshuar LDK-n, e kanë bërë një parti sektare, e kanë mbyllë LDK-n dhe përpasoi LDK-ja është këtu ku është sot. Ne nuk mund të flasim për anën akademike të këtyre njerëzve, po të flasim nga këtë pikpamje, është tjetër gjë, por në politikë për mua janë të dështuar. Okej. Okay.
Po kjo nuk do të thotë janë të dështuar si intelektual. Pyetja ime ishte, cili është mendimi juaj për politikanët, zotin Thaçi, zotin Mustafa, duhet flasim edhe për zotin Pacolli që nuk është bërë pjesë e parlamentit pak deri në këto momente për rezultatet sipas KQZ-s, zotin Albin Kurti dhe zotin Ramush Haradine, po dhe zotin Limaj. Për ta përmbledhur, duke dhënë atë profesorit një përgjigje se nuk e morri. Apo, po. Nuk e morri, edhe mbas gjithë morë. Nga të gjitha këto, po i themi defektet, nga u këshin hoti e këtej, defektin më të madh e ka LDK-ja. Pa dyshim. Me vdekjen e Ibrahim Rugovës, pasardhësit e Ibrahim Rugovës nuk janë munduar të bëhen kryetar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, por janë munduar të bëhen Ibrahim Rugov. Ata kanë pas strukturat e gatshme, si që ta e veri persona shumë të njohër, mirë po me akademik hapët fakulteti, jo partia. Do i ma me hapë fakultet, të t'i kemi akademika. Më falë, dhe unë kur nuk pa ta mënd karizma, nuk ka të bëj fare me nivellin intelektual, nuk ka të bëj hitë. Po ta qëraj. Me ardhjen e pasardhësit të Ibrahim Rugovës, a ju mundua më shumë të bëtë Ibrahim, jo kryetar partije. Mitizojnë vetë vetëm. Dhe me thonë, madhështin në Ibrahim Rugovës, a ju mundua ta, jo ta përvecoj, por ta imitoj. Ishte një imitim skandaloz, kaloj në pasardhësit në Fatmirit, ishte erdhë Isa Mustafa. Edhe më keqë. Edhe më keqë se pasardhësit i parë Ibrahim Rugovës dhe sot, kemi mbledhjen e kryesis, aty kemi figura shumë të njohura, rugovist shumë të njohur, që ideologjin dhe rugoviste e ka në zemër dhe matë ideologi fituan në zgjedhjet lokale, dhe nuk u bën dot kryetar partije. Kush janë këta? Mund t'i themi? Lutfi Aziri, për shembull. Lutfi Aziri. Po, një personazh shumë interesant. Lutfi Aziri, i cili e fitoj në komunë e Gjilanët, jo, konkret. Jo, flasë aktivitetit ti që në Rambuje, po, është një nga figurat. Ne, nuk është vetëm marë. Si do mos shqiptarë, në qëfë, Ibrahim Rugova e kam bëjt një njeri afer, nuk e kam bëjt lider. Mirë po, me vdekën e Ibrahim Rugovës, kemi një njeri konkret, Lutfi Aziri. Fitoj në Gjilan në janarën e vitit 2013, fitoj dje, duke i falemderuar personalitetit dhe ideologjisë rugoviste që a i vazhdojnë ta mbaj dhe ta trashëgoj, po, fitoj në mënyrë perfekte. Tani, vjen rada PDK-s. Partia Demokratike e Kosovës, pas luftës, faktikisht edhe me dy lider. Ishte Hashim Thaçi dhe Fatmir Limaj, të cilët jo që i konkurroni njëri tjetrit, por karizmën Fatmir Limaj e mori, ose e përfitoj, duke dalë sa më shpesh në foltorën e parlamentit, duke marrë rritje shumë të mëdha, duke zhvilluar edhe inimikun, mirë po, oratorinë që sot ka Fatmir Limaj nuk krahasohet me Hashim Thaçi. Vazhdojmë, vetë vendosim. Në vetë vendosje, kemi 5. Cile ka më të njërë nga këta dy? Fatmir Limaj. Mënyrë perfekte ka. Kujto se ka oratori dhe Thaçi. Jo, no. 200 fjali di për me. Kë bagajin që ka Fatmir Limaj nuk krahasohet fare, nuk. Cile është arsimimi i zëdit Limaj? Jurist. Jurist. Thaçi ka historianë, no? Mandej, kemi vetëvendosjen. Në vetëvendosje, me krimin e vetëvendosjes, ajo është një lëvizje. Një lëvizje të cilën, sot ne themi vetëvendosje Albin Kurtit. Si Albin Kurti, ne kemi 5-6 Albin Kurta aty. Në vetëvendosje. Prap, Albini është... Por, karizma, këtu vjen shprehet Albini. Mënyra shprehurit, ne kemi në parlament. Në parlament, del, Fatmir Limaj, dhe Fatmir Limaj, Hashim Thaçi dhe 5 dhe vendosis, ose e kundër, ta LDK-ja. Vinte AK-ja. Rasti flagrant. Ti LDK. Të gjithë mundon të bëhen Ramush. Kër Ramush ishte në hagë, e foluna, sjelja, dora, këmba, ishte në Ramush. Në Shqipëri, zëpse, nuk i kryua një pasardhës, jo ta imitaj. Por, në vetësoj të gjitha obligimet që i ka një status i partijet. Gini, ke parë sa fjalimet të disa deputetet pësësti që edhe frazën e bënë si Rama dhe intonacionin? Televizja. Një të gjesh. Unë s'kam parë në një që se bënë. Vetëm zotin Berisha nuk e një tosë, i pa imi tushmë. Kemi akërën. Rulluakaj, po. Kemi akërën e Gjetë Pacollit. Në gjdo fjali, në gjdo deputetit akërës që ishte, gjdo fjali kishte fjallën president.
Presidenti ishte Bexhet Pasolle. Po. Se presidenti. Po nuk është ajo që dëmtoi, ha? Po. Edhe vjen Lëvizja Srpska. Lëvizja Srpska e ka skemën e njëjtë. Lëvizja Srpska thot Beogradi zyrtar. Ne kemi 5 lider të... Mësë mërë me ta, se ta e kanë vëndët e tyne, janë ata dofët fituan humbët e ta e kanë vëndët e tyne. Mirë po, me këtë Beogradin zyrtar, Lëvizja Srpska ra poshtë dhe nga këtë Beogradin zyrtar, ata nuk e dëgjuan. Nuk e dëgjuan asë vetët. Jo, dhe fjalia ishte e njëjtë. Ne nuk kemi lider të asaj Lëvizje. 4.18. Kemi lider të asaj. 4.18. Po, zotë Gazi, për çtuar diçka në lidhje me karizmën si sta profesori, është vërtet se thuajse në të gjithë partitë që tashmë kanë fituar për ty në parlament, mes tyre ka personalitete që janë karizmatikë edhe për drejtuar. Por frika është sepse shumica e partive nuk personifikohen me emrin e partisë, por me individët. I kanë mitizu brenda për brenda sistemit vetë partive, oligarkizuar, personat liderit. Oligarkizuar mund të quhet. Oligarkizuar, unë po e dëgjoja thaqin, më duke kopje si Erdoganin. E njëti stil, i njëti komunikim, i njëti qëndrim. Po e krasoj me Erdoganin, nga shkupleti një gjithë pasaj. Ai mundohet të imitoj. Jo, është kopleti një gjithë pasaj. Nga mjëra imitimit, absolutisht mu më nxanë si ai nga fjallime e fundit. Sistemi turk s'ka lidhe me këtë sistem. Jo, flasë si personaj, si imitim, si komunikim, si... Pavarësisht kësaj, ajo që i, po themi, ndëshkon partitë e tjera për të hecë më para, themë në Kosovë, është një problem që konstatohet votimet familjarë ose fare fisnore ose krajnore si që kemi. Ka shumë Kosovar, më falë, Kosovar të Kosovës që rrinë Shqipëri dhe kanë shkuar, kanë votuar? Po e se gjithë kanë votuar. Ju votuat? Unë fakt jo se kisha një problem me qunëm dhe me cilën diskutum dhe nuk kam lëvizje. I që mëse të votoj, për këtë votoj? Nuk e di. Unë kam që në 2200 që është e vërteta që s'para kam shku në Kosovë me votu për shkak se shumë pak nga ato më duken, shumë bindësen nga ato që i thonë, për shkak se çdo zgjedhje i përsëritin njëta gjëra dhe nuk bëjnë. Dhe si ishin këto zgjedhje, se me që ishit në Kosovë, si, qëfar dalimi? Këto duja të thoja, që ideja që këta nuk, shumica e këtyre partive të mëdha, votohen e para përveç nga militantë dhe atyre të administratës që janë. Nuk kanë, ose votusit nuk dëgjojnë, po themi, projekten, se qëfar projekti ofronë kjo parti që ne du të votojmë. Vazhdojnë me termat që dojë votojmë këtë radhë, dojë votojmë ne atë, si familje, farefis, si krajin, dojë mbështesim se është njeri u jonë, pavarësisht se qëfar programi ka, pavarësisht se pse deri pak momente para zgjedhjeve, nuk ishin asë njëra program përveç partisë së vetëvendosjes me sa e ngjova unë, se është deklaru prej kohësh programin qeverisës. Që të gjithë tjerët u munduan të imitojnë. Dhe të gjithë fushatë, ose propaganda që... Edhe le DK-ja, por nuk ishte në gjë konkrete të gjërat përgjithshme. Pa e specifiku se, oke, ti do punësojsh 300.000 vetë, po si do arrisht të punësojsh këto, kur niveli papunësisë Kosovë është 20% mos më shumë. Një gazetë viceane shkote premtimi iluzioneve. I dyti mandat, ose i tani i treti mandat, janë njerës absolutisht shumë të konsumuar. Dhe nuk kanë se qëfar i ofrojnë më Kosovës. Por, thash, fakti që këtu vazhdojnë votohet me fis, me familje, me krahin, kjo ndikon edhe në ndëshkimin e partive tjera më mrapa, cilve, pavarësi që kanë rritje, pra janë mund, po themin nga partia kërësorë. Do thëja këta, do thëtë me qënë se përmëndët të gjëndin që është, do thëtë është vetë Institutit Financët Kosovës, do thëtë që keni 23% papunësin, 34% është varfëria në 1.22 euro dhe 18% që janë do thëtë punë centës që të varfëri absolute. 35.000 të rinjë absorbojnë 4.000. Unë bajmënd që kam lezuar dikur një artikull të New York Timesit që thëtë lufta për Kosovën, nuk është lufta për Kosovën, po është lufta për Kuvejtin e Evropës që është një tërvica, pjesa andej. Jam minerat më të pasën në botë. Do thëtë gjatë në rrasë një qeveri që ka një kohë gjatë që është nuk është kur në gjëndi që të vejnë lëvizit e mekanizmin e shpërzimit në togës të regulloj bujësin të bëgjë, ajo qeveri ishë në një gjëndi do thëtë gati knockdowni që me një grështë të letë duhet bintë në togë. Për fatë të keqë, alternativa është mungon të kju atë që folë me... Zoti Pacolli e ka premtuar këtë në fushat elektorale. Edhe Pacolli ishte pikërisht njeriu që është miliarder, të paktën hiqet që është i këtill, erdhi në Kosovë e vetë aty hotelit, unë nuk di të ketë bërë absolutisht. Profesor, nuk e di a është apo nuk është, po në realitet. Atëherë në rast se është, më fal pak. Në rast se është miliarder,
Në rast se është miliarder, atëherë duhet të kishte bërë një gjë për Kosovën. Në rast se nuk është, atëherë po, për Kosovën sepse i ka mbi 10 mijë punësuar, domethënë jashtë shtetit Kosovës. Dhe edhe kryetari i partisë për çfarë? Cilët i ka 10 mijë punësuar në Kosovë? Jo jashtë, në Kazakistan, Zvicër, jo Kosovar. Ah, po, do thotë shkolle puqet për simbol për Pacollën, meqense e solle këtë fjalën. Ka qenë njeriu që ka hequr, ka luajtë lojë politike të mirë, mashallah, do thotë atëre Jelcini që nuk donte të jepte dorë heqjet, ky ka vajt, i ka dëftuar Putinit, i ka dëftuar numrat sekret të vajzëve të veta, llogarive që kishin në Zvicër, mas një orë erdhi dhe hoqi për kështu, se dal lëgjë, edhe i bën. Të dëftoj edhe numrat e avionit, edhe datën që është ulë me avion personal nga Moska, që ka ardhë në që të bënde presion të Kosovarët për problemin e kësaj. Ato një nga sukseset e këtu në zgjedhë dhe për mua se e që nuk të një pacollë. Por me që të thatë 23% për t'ju referua saj, 8 vite në pushtet, nuk u ullë kjo shifër e përqindjes pa mundësi, për kundra se është rritur. Ishte ka që dobë, sa që me një godit e binde dhe LDK-ja, unë jam kresisht akord me këtë, si nuk arritit formohet e të gjej njëri që të qonë të fitore. Partia Albinit, unë jam shumë dakord që Albini për mua si të them politikanë më ekselent që ka Kosova, po nuk bëhen këto probleme. Shikoj Kurdistanin, si ke, jashtë katarfisi i Shqipërisë së Kosovës bashk, e ke të ndarë në tre shtete. Profesor, se, ka një se problem. Faktori ndërkombëtar, apo jo? E, ka një problem sa i takon Albinit. Në Kosovë rruga evolucioniste preferohet në krasim me rrugën revolucionare të zhvillim. Albini është paracit nga fillimit dhe në fund si revolucionar, pa. Dhe në Kosovë askush nuk e pranon revolucionarizimin. Por pranon evolucionarizimin. Parasyse askush, askush do thot shumica, po flas për shumicën. Cila do parti? Edhe në vitin grup militantësh, çdo lloj partie. Një minutë, nuk lutem, ta çoj. Nëse nuk e voton, vendosin të paktën nuk e shan. Ta çoj mendimin deri në fund. Po sa sa. Ta çoj, jo me ju. Jo, e ka me mua, por dëgjon. Unë nuk po e shaj. Por unë jam kundër rrugës evolucioniste, revolucionare të zhvillimit të një vendi, sepse ne nuk ja kemi parë harin kur kësaj rrugë zhvillimi. Rruga revolucionare e Albinit ka bërë që Albinit të jetë në të njëjtin, të ketë një mështetit saktuar si shka çdo forcë ekstremiste në çdo vend të Europës. Forcat ekstremiste dhe në Europë janë zhëruta një. Janë zhëruta. Ju lutem. Nuk është forcë ekstremiste njërë. Me që e ndosë e cilësorë. Ta qoj dhe në fund. Se mund të kërë. Ta qoj dhe në fund. Ekstremiste. Kur asnjë aksion i tij ekstremiste. Vet vendosja ka kryer aksione ekstremiste. Ashtu si policia e Kosovës ka ndërhyrë me ekstremizëm kundër tyre dhe unë nuk pajtohem asmenjëherë, asmenjëherë. Një rast. Unë po marr vetëm një rast. Në momentin kur në momentin që Albin Kurti mobilizoi simpatizantët e tij të bllokojë kufirin, ka qenë një akt ekstremist i tij sepse çështjen dhe problemin ti e ke çështjen, problemin e ke me qeverinë tënde dhe nuk e ke me komunitetin ndërkombëtar dhe me forcat të tjera, domethënë që janë jashtë jurisdiksionit të qeverisjes së Kosovës. Të bllokosh kufirin dhe rrugët në mënyrë të tillë siç e bllokoi Albin Kurti ishte një veprim ekstremist. E bllokoi në një moment shumë të vështirë kur komuniteti ndërkombëtar po akuzonte komunitetin serb dhe ekstremistët serb në veri të Kosovës se po veprojnë gabimisht me ekstremizmat e tyre. Sa po bëri këtë veprim Albin Kurti, i gjithë media perëndimore shkruajti të palët ekstreme në Kosovë dhe në Serbi. Deri në atë ditë kishte vetëm një palë ekstreme. Nga ai moment u barazuan veprimet e serbëve të Mitrovicës së Veriut me veprimet e partisë së Albin Kurti. Që veprimet e tilla që dëmtojnë imazhin e një vendi edhe një shteti që është në formim e sipër, për mua minimumi janë veprimet e papjekura.
Më duke shumë politike hollë, kjo që të kuptohet nga shqetarët e Kosovës, do thotë evolucion e revolucioni për mua ka disa gjëra. Po, hesi du ta kuptojnë, shqetarët e Kosovës nuk e kuptojnë, jo, shqetarët e Kosovës e kuptojnë më mirë, sepse ai që ka pronë, ai e di që me revolucion nuk bëhet gjë. E pa, me mohimin e çdo gjëje nuk mund të shkosh diku. Albin Kurti i fillon historia atë ditë që ka kriju vetë vendosin. Në bazë të tezave që ai paraqet dhe unë kam lexu. Më fal, deri kur është kriju vetë vendosja, ka pas një gjë? Më fal pak, bëjën se kërkove një regull të tillë që të mos shtritet fjala, më fal edhe mua. Më fal. Do thotë, unë do thë këtë gjë që gjithnjë e mira është në këtë gjë që po të mos ishte një Albin Kurt dihet që Kosova nuk do kishte arritur shumë gjëra, po është ky që bën një lloj presioni që ata detyrohen që të hapin se dhe këtu ka forca të cilat kërkojnë një maksimum ose një gjë. Për mua Albin Kurti në këtë moment, në atë gjendje, në atë përqindje që ka, është mëse i dobishëm. Vetë sa e di edhe këtë që nuk është i përlyer me korrupsion si gjithë të tjerët. Për shembull, kur kam qenë në një fshat aty, thanë që ujin e këtij e ka bler Faci dhe i set në gjithë Kosovën. Albin Kurti nuk është provuar në pushtet, ëh? S'është provuar. Nuk është provuar në pushtet. Cili? Ka pasur të gjitha mundësitë. Unë po them. Është provuar. Më fal pak. Unë po them, në këtë momente Albin Kurti do të thotë, në rast se më ndoqe, në rast se ndoqe, ideja ime ishte kjo. Albin Kurti në këtë moment shumë i dobishëm meqense bën një politikë të tillë në cilën i detyron ata ekstremistët e palës tjetër, atëherë kalohet në ekstrem dhe gjendet një mesatare. Në këtë moment nuk është për qeveri Albin Kurti, po në momentet në cilat do vi një moment që do shëshohen të gjitha këto gjërat, për mua është një figurë e cila ka karizëm, ka elokuencë, ka dhe një lloj idealizmi e papërlyerje. Okej. Publicitet, rikthehemi në pjesën tjetër të emisionit. Shteti jonë është një shtet i ri, evropian, i mundësive të mëdha zhvillimore. Këto mundësi jemi zotuar që t'i shfrytëzojmë për të mirën e qytetarëve. Sot Kosova, qytetarët e saj, spektri politik do dërgojë mesazhin më të mirë për botën se në Kosovë. Demokracia është në veprim, demokracia po zhvillohet. Unë pra se do të fitojnë qytetarët e Republikës Kosovës, zgjedhjet janë mira më mirë që qytetarët vendosin lidhur me qeverisjen e tyre, dhe kjo është një shans i mirë për qytetarët. Unë uroj që zgjedhjet të shkojnë mirë, që të jenë transparente, të jenë të rregullta edhe të japin rezultatet. Sot është një ditë shumë e bukur, edhe prej kur votojnë Kosovë është dita më e bukur. Jam shumë i lumtur që zgjedhjet ndodhin verës e jo dimrit me shi, me debu. Sot është një ditë e rëndësishme, do të jetë një ditë e rëndësishme për të ardhmen e Kosovës. Sot qytetarët vendosin, ata e përcaktojnë fatin e politikave të shtetit dhe të politikanëve në institucione. Tash demokracia nuk është e mbyllur në salla e në dhomat të ndërtesave të institucioneve, por ajo është e hapur anën bon Kosovës për të gjithë dhe secilin pa dallime. Me votë vendosim për jetën tonë, jo vetëm këto vite, po edhe matutje, andaj është më rëndësishme që të votojmë. Faleminderit, rikthehemi sërish në studio. Zoti Sarova, zgjedhjet mbaruan, rezultati pothuajse është ai që nuk ndryshon me një përqindje shumë të vogël. Si do bëhen koalicionet? Si e parashikon? Vështira janë. Koalicionet janë vështira me sa po. Kan modelin Shqipëri atë. Me sa po ndje deri tani ndoshta shpejt do të jetë shumë thjesht. Nuk e di, deri tani duket sikur mund të jetë me të nisma, lista serbe, disa parti të vogla. Ndoshta, nuk e di, Ramusha Dinaj me një pikpyetje të madhe, nuk mund ta them, po kam përshtypjen që do ta bëj kështu me pak të shtyr, po prap nuk jam i sigurt këtë që them. Mundësit janë. Me kë? Por me listën serbe, pra 20 vendet që kanë ato, parti të tjera të vogla. Nuk e di edhe nisma edhe parti të vogla. Ndoshta Ramushi. Nuk e di, arrin. Ramushi. 60 nisma. Sa përqind ai duhet? 61 deputet. 61 deputet. Po pra, një nga lajmet më të fundit është që PDK mund të bëj koalicion me AAK-n dhe nismën. Vetëm të formula janë këto, PDK dhe LDK, që nuk bëhet, o thes PDK, AAK dhe Nisma,
ose pasaj të LDK-ja të marri vetëvendosën, marri AAK-n, të marri këtë, do thotë të gjithë opsionet janë në tavolin, të gjithë opsionet janë tavolin, asnjëherë nuk krijon do të Thaçi me një parti tjetër duke u bashkuar me të, po duhet bashkohet me dy parti minimumi që të krijoj, po do të jetë kjo lista serve dhe nismës, ka tjetër. Ë? Do të jetë diçka bolle para partisë të serve. Po PDK me LDK? Ë? Po, ajo bëhet, do të thësi ajo, semafori që i quen Gjermanët ose Italianët, koalicione storiko që u puqen që dy palët, po nuk më hamën, shiko, praktikisht nuk eksiston se që dy palët, qoftë nga njeri, qoftë nga tjetëri, qoftë, o thashi, qoftë, diu, që dy, nuk e kanë hallin për partin, po e kanë hallin për vëndë të në kushtë të jetë i pari, e zbët. Zoti Popoci, për ju, cilat janë koalicion e mundshme, ato që janë ma afër realitetit? Jo, vetëm një është ma afër realitetit, sepse me nisë o AAK-ën. Realisht flasim, unë e pristja sot që Isa Mustafa t'i për dorheqe. A jo pasë të japë. Edhe a i nuk e dha. A i sot kështë thënë që nuk e? Me që nuk e dha, jo, tha nuk e dha. Me që nuk e dha, a i e synon postin e prezidentit. Dhe koalicioni me mundshme është PDK LDK. Ekziston më shumësi? Sepse, si kur tjepte a i dërhej që të gjithë bloku opozitar do të shkon të kunder PDK-s. Në këtë variantin e sotën në momentin që po flasin, PDK-LDK është një koalicion stabil dhe partitë e minoriteteve dhe serbe ka dhe impërvoj, thuj? Po, mund të jenë vetëm si si erda në qeverinë e re. Me thasin në nuk i puqë. Unë mendoj që opcionin që dha Agimi është në tavolin, sepse dyherë kanë qeverisës së bashku PDK dhe LDK. E kam përvojnë? Kam përshtypjen që Zoti Mustafa për t'i shpëtuar në dëshkimit brenda partisë që ka është vërtet një keqe e madhe për lidhen demokratikët të Kosovës, të synoj të bëj një koalicion të përbashkët me partinë e Zotit Thaçi. Kam përshtypjen që Zoti Thaçi synon postin e presidentit dhe mund të merren vesh që Zoti Mustafa... Kushe synon, falë dhe nje? Zoti Thaçi. Zoti Thaçi synon presidentin? Kam përshtypjen që Zoti Thaçi do përdorë formulën e rrugovës. Kur merë të PDK-n në koalicion dhe i jep të kryeministin dhe vetë qëndron të president. Yes. Nuk është nga rotipë. E jetur për emër, si që që Zoti Rugova. Nuk e... Nuk e... Për shumë e pa mundur. Nuk e ka menën se... Këtë drejt, nuk do honor për do lek. Êshtë vërtet kjo që tani... Kjo që tani ju... E ketë para afinuar farë, për thua... Por ka një... Ekziston kjo mundësi, i themon. Mundësia e dytë për mua është koalicioni i Partisë Demokratike të Kosovës me Aleancën për Ardhmërinë e Kosovës dhe Nismën. Pa, dy është e qeveri fort kjo? Plus minoritetet. Këtu kemi të bëjmë përsëri nuk heqdorë nga opcioni i Thaçit për të bërë president, sepse prirja e Zotit Haradinaj për të qenë kryeministri i Kosovës është shumë e madhe dhe e ditur të shi dhe dëshira e ti dhe ka mundësi që ta josh Haradinaj duke i thënë që bëhu kryeministër me qëllim po mjep votat që unë të bëhem president dhe ose ti presidenti në Kosovë nuk është është një po i tha Haradina dhe i bëhu ti kryeministër dhe thotë është është faqi i thotë Ramushit bëhu ti president. Ju lutem, dhe presidenti i Kosovës duke qenë kryetar i partisë më të madhe politike në vend është së paku si Berisa në mandat në parë. Së paku barabar me kryeministin, së paku i barabar me fuqin e pushtetit si kryeministin. Do për si Berisa dhe Meksil. Por, unë them kjo, nëse dështon edhe kjo, atëherë duhet shkojnë në zjedhët parakoshme. Nuk e zjedhët parakoshme, pastaj do të nëtoj të bëj... Në zjedhët të vërtej... Si pas... Si pas zotit analistit Marem Nitaj, Kushtetuta Kosovës nuk lejon që partia e dytë të mandatohet për të kriju qeveri. Si pas Marem Nitajt në zëri Amerikës, në Radio Evropa e Lirë. Se nuk e lejon. Vetëm ta plëcejnë. Po, po.
Gjani, kur thash PDK, LDK, kam parasysh që këtu duhet një koalicion shumë i fort për shkak të reformave zgjedhore, që nuk janë bërë. Forcat e sigurisë të Kosovës duhet të qëndrojnë në ushtrinë e Kosovës. Dhe me këto... Kjo solli dhe këtë pasojë. Jo, me këto plotësimet e vogla, ne prap do të kemi një ngërç. Kemi shumë problem. Shumë problem. Edhe nuk, do më thonë, ne kemi, duhet kemi një koalicion, një koalicion të fort, që t'i zjedhë të qështje, që të mos mendojmë, a do bëjmë ushtrinë, a se do bëjmë ushtrinë, a do bëjmë reforma zgjedhore, a nuk do i bëjmë reforma zgjedhore. Me koalicionet tjera nuk bën. Nuk bën. Me gjithatë... Rolin ndërkombëtarve? Shishoni, rolin ndërkombëtarve është se harrova ta them kur fola për vete. Isa Mustafa, në momentin që do ta pranoj një koalicion me partinë që më së shumti e ka akuzuar për korrupsion dhe krim të organizuar, do ta përdor aludimin e presionit ndërkombëtar. Domethënë, LDK ka pranuar të futet koalicion për shkak të, domethënë ky është roli i ndërkombëtar. Është një alibi, është një alibi që do ta përdoret. Dhe qytetarët të Kosovës janë mësuar me këto ndërhyrje. Po ka edhe një mund ta pyes nga kësaj formule. Lutem, pse Merkel i dolin krah Mustafës? E, shiçanim. Domethënë, kishte menduar se do të ndrru pushtetin. Merkel, jo, do të sqaruar porosia Merkel. Unë në momentin që partia e Merkelit e dërgoi mesazhin. Mesazhi Merkel i vet. Po tash ta them, e kam dëgjuar mesazhin. Mesazhi Merkelit i drejtohet të gjithë liderëve të Evropës Jugendore. Nuk thot Isa Mustafa, as LDK. Jo, Isa Mustafës. Isa Mustafa. E kam lexuar gjermanisht dhe është Isa Mustafa. Se lutem e kam lexuar me është në sekretari i partisë. Po, se di. Edhe mund të jetë. Jo, prit pak, prit ta sqarojmë se nuk ka. Uniform, po. Zëron se ishte do us dolje sqaroj. Bëhet fjalë për një parti që është pjesë e Partisë Popullore dhe për këtë mesazhi ishte dhe më thonë, bëj fjallë për një parti, LDK, që është parti populore, e pjesë e partive populore, dhe këj mesaj ishtë dektuar për atë qëllim Lidhës Demokratikës Kosovës. Dhe mu, Jelena, unë janë dhe akord... Po kjo është me internacionalën socialistë, kjo pati? Koalicioni mund që në pritët mund ndodhë është PDK, LDK. Jo, nuk është të ashtë. Ja, një sekundë, nuk është të ashtë. Gjimë mund stava përshka këtë reformave që do të pasojnë më mrapa. Po? Por vetëm një gjë, për shkak të edhe Isa për të kriju një alibi tek partia e tij për të qëndruar në pushtet, pavarësisht që në zgjedhjet e lokale humbi Prishtinën dhe për mendimin tim duhet dip të dorëheqet që në kohën kur humbi Prishtinën. Dhe vetëm ja zgjidhje mendoj është mes këtyre dy partive. Në qoftë se edhe këta dy po themi nuk arrin të bëjnë një marrëveshje të tillë, atëherë kam përshtypje do të ngelet LDK-s për të kriju qeverinë. Por që për mund është 90%. Mendoj edhe ky opsion që LDK-s mund të ngelet të krijojë qeverinë, pra partisë dytë duhet merret në konsiderat, domethënë shqiptim. Është për çfarë opsion do të thosha? Por kam pikën që thotë që më i fortë se sa presioni i ndërkombëtarëve lidhur me atë pse ai s'ka dhënë ndërhyrjen. Dhe ndoshta mos marrë në konsiderat. Ky është një argument që thotë. Faqi numra ditë lë shumë mirë momentet fundi, kështu që kam përshtypjen që do ja mbush me në Isa Mustafës do të bëjnë bashkë. Çështja e krijimit. Lojtari më i mirë Çamuri thash ti. Prit se sa kam bërë pyetje. Prit. Po. Në vazhdim na e pyetë se po më shpërthyrse qenga. Tani s'kuptohet fare se ke për kë votuar ti. Unë e kuptova. Tani po. Jo, është komplet kundër asaj çfarë thotë. Nuk ka votuar me ato që mendon ti për vetvendosjen. Po ti nuk e di se për çfarë mendoj unë. Unë kam përshtypjen që ju krijoni ideja që ky është nga vetvendosja. Jo, unë që njëmë për shumë vitë dhe ingërit bashkë, e shumë realistë. Pyetja ime, përësisht asaj që ne famë, po edhe me ndojmë për lëvizjen vetë vendosje, bërë një analizë, nuk është ne krimë vetë vendosje, që e kemi pasur gjithmonë e shqiptarët këtu në Tiranë dhe në Shqipëri atë meratin e veprimeve revolucionare të zotit Kurti, por aman unë e përshëndes, e kam pasur edhe në një intervistë, kur ai tha që mua më motivon më shumë flamuri kuqezimi i institucionet se sa flamuri i Kosovës, që natyrisht nuk është ai për cilën ne kemi luftuar. Dhe unë për këtë kyshë ran. Ka në shqiptar të duhet ta theksojmë se edhe ju, edhe flamuri pa dashi tha Kosovar, unë Kosovar dhe më tha. Ka në shqiptar të Prizrenit, Gjakovës, të Prishtinës, që e do flamurin e Kosovës,
në momentin kur ka përbat flamurin shqiptar? Ai Gjergj Shakiri nuk u mbështoi me flamurin kuqezim, me flamurin e Kosovës, u mbështoi, ë? Shikoj, do thotë me ai Gjergj Shakiri juaj, ai ylli i botës. Kan lindur dhe janë rritur atje, domethënë. Ka shumë rëndësi. Shqiptarizimi i tyre është me doza shumë. Shqiptari i Shqipërisë ku do të ketë lindur, nuk lidh me atë flamurin. Tani pyetja ime, sado po diferencon muhabetin e Shqipërisë, kemi pa leqin që tani. Më lë ta bëj. Ne kanë rënë në shtetësi. Më lë ta bëj. Më lejo ta bëj pyetjen, të lutem. Përsëri, nuk kemi në një ngritje të madhe të përqindjes së vetëvendosjes. Është një risi, është një forcë që duhet ta pranojmë më së re, ai një lider i ri, shumë aktiv, por edhe një grup djem shtërinj aty, por nuk ose kanë ngeli në atë pak më shumë se pak. Po, vetëvendosja është e vërtetë që ka marr vota më shumë në qytetet vëllaje, siç është Prishtina, ku vetëdija është më e madhe. Në fillim vjen qyteti, pastaj vjen fshati. Do thotë qyteti po votoi sot. Nesër tërheq më mirë. Po 13.51%? Ku në Prishtinë? Jo, në nivel kombëtar. Në nivel kombëtar është tjetër gjë, do të thotë se vetëvendosja ka probleme financiare, që si kanë partitë tjera, që se ka Ramushi. Që dim pa dashur nalëm vogëlësira, si funksionon partia Ramushit, partia Shumthaqit, me Haraçet, me blerjet, me shantazhet. Ka rrisifikim. Me shantazhet. Partia Albin Kurti nuk ka struktura në fshatra, sepse të ke struktura. Po duhet financa, duhet pare. Duhet lek. Pare. Tani bëj punë një se pastaj pastaj kjo është çështja se ja për shembull Albin Kurti tash ka një deklarim, partia vetme është partia vetme që ka deklaruar direkt mas zgjedhjeve që ne nuk bëjmë koalicion me partinë që ka 18 vjet, që ka. Po mirë, tërë jetën do rrinë opozit të Albin Kurti dhe me filozofisë atyre për të pasë si e mendojnë ata. Me qëta të Albin Kurti bashkëpunon në komunën e Prishtinës. Nuk bashkëpunon në koalicion. Nuk është koalicion qeverisës, por është votohet gjdo... Në gjitha partit. Votohet gjdo, është me marveshje të votojnë, kandidatët e PDK-s të votojnë. Marveshje ka bo me të gjitha partit. Po ne, unë lexoj për ditë e gazetat e Kosovës dhe unë di se qatë. Po gjitha i lexoj, edhe Ekspres, edhe Botasot, edhe Live. Po, Flamur, Flamur, çfarë kishe? Ai koalicion, do më thonë prit pak, se du më shërru gjërë, më stojnë pali dhe këtë. Si e drejton ai, këshillë bashkëpjarë, këshillë komunatë. Ka në ranë nuk i di të gjitha. Me votat e PDK zemër, du shmi di gjëra, prit pak, me vrym. Po me vrym, dhe PDK, jo PDK. Edhe me PDK. Edhe me PDK. Shqo, kuvendi komunatë Prishtinës, Albin Kurti, jo Albin Kurti për shmëndameti, e drejton me votat e PDK-s. Cilat votat e PDK-s? Anëtarët të Këshillit Bashkëpunimi Komunal. Nuk ka komunal të deklaruar. Nuk ka marrëveshje ata. Po prit se kanë bërë marrëveshjen deklarative. Prit pak. Unë po ta shëroj të po fol. Prit, marrim. Të gjitha vendimet, ata do t'i votojnë. Nuk do t'a pengojnë qeverisjen e Shpërndametit. Është deklarative ajo. Nga ana e... Për të mirën e Prishtinës, normal. Dhe koalicionet do krijon për të mirën e Kosovës. Të lutem, Prishtina ke koalicion mes partive që drejtojnë këshillin komunal, edhe në qytetet tjera, por këtu nuk ke koalicion marrëveshje. Sepse, Isa Mustafa, për të mirën e Kosovës, do futet në koalicion. Dakord jam. Nërsa, Albini, për të mirën e Kosovës, do t'a luftoj koalicionin. Shiko, Albini ose vendosës, do t'i lem qiko ndoshta në mënyrën e menaxhimit të Prishtinës për të pasë sa janë të afë për qeverisur, se dihet se janë shumica të rinj, se nuk ka një eksperiencë më të këndë në këto kohës komunizmit, apo këtë të qenë për shtetë të vjetë. Ndesha të evidentoj diferencen që eksiston nga deklarata të veprimi. Shiko, diferenca është shumë e madhe, dhe diferencat mu më bëjnë nuk më ngrohin. Nga fjala, nga deklarimi, tek veprimi. Nëse deklarosh për një qeverisje kriminale dhe bashkëpunon me këtë qeverisje bashkëpunale në nivelin lokal, atëherë për mua është dyshim deklarata. Nuk është vetëvendosja nga ato çfarë ka deklaruar para qeverisjeve, nuk do të bënte koalicion me PDK-n asnjëherë. E ka deklaruar dhe e ka deklaruar para qeverisjeve. Pra, vetëm e bën apo s'e bën? Për shkak, jo. Po ne po themi që mund ta bëjë. E ka deklaruar dhe kanë vazhdon mbajtë njëri qendrim. Sot ke pas 3 reagime të prera, jo si LDK-ja për shkak të çështës tjera, ndërsa vetëvendosja policie ka deklaruar 40 deklaruar. Po jo, po akoma nuk e kemi vendosur, akoma nuk e kemi diskutuar këtë që kjo opsionet janë të mundshme. Vetëvendosja nga të tjera se ka kompleksë Sarova, në koalicion. Zgjedhje përfunduar, presim koalicionet, do kemi një kryeminist që mes sa duket është hera e tretë dhe ka thyer disa rregulla që
paktën në këto 24 vjet në Shqipëri. Varësitë koalicionit, varet si do jetë. Po, mos jetë. Gjasat janë, gjasat është ajo që thotë Lamuri, do ta kapërcej, thatë që dhe ky është një rast që 3 mandate është errallë për vetëm fakti që në parlament hyn edhe njerëz të kriminalizuar, po themi që kanë precedent penal, janë persona që janë përfolur për shumë krime, janë persona për të përfolur për korrupsion. Zoti Sarova, që paka shumë e kemi kopju si si e komentoni ju këtë që gjatë sa kohë janë bërë më shumë krahasime, analiza midis politikës në Shqipëri dhe politikës në Kosovë. Parlamenti i Shqipëri, parlamenti në Kosovë. Madje kemi edhe disa analistë që janë eksportuar apo importuar e përdoret fjalash me vend. Do të thonë që shkojnë në Kosovë, bëhen këshilltar, vinë këtu, këshillojnë këtu, mbasin këtu, shkojnë atje, mbasin atje. Është pazari është. Do të thonë, çfarë është ky difuzion ky? Është shumë normale, janë pjesë të një kombi që përkohësisht nuk janë ngjitur, por janë vetëm transparent që hyjnë dhe dalin dhe njëri tjetrit. Shumë bukur kjo. Shumë e thjeshtë. S'ka nevojë për komente të tjera. Se sa do zgjati kjo përkohësia, nuk e dim, po. Me siguri në të ardhme do të ketë një largim dhe të barrierave. Jo, ti e imagjinon ta do të po ti kisim një vend për basket, të ishte se Fatmir Thaci, ti se vë Berisha, ti se vë ky tjetër. Jo, e vërteta, na pëlqen, s'na pëlqen, ne po ne edhe brenda Shqipërisë dhe brenda Kosovës një lloj është. Akoma nuk kemi të ingradhje se ne edhe brenda vetë Shqipërisë, edhe atje brenda Kosovës, pra brenda shqiptarëve dhe shqiptarëve këtu, prap kemi probleme. Kur janë dy palët një lloj, po ti e bash gjithë gjë është. S'ka ndonjë ndryshim të madh, por puna është se duhet ndjek një natyrisht duhet kalu nëpër disa semafor ndërkombëtare, le ta them kështu, rregullat politikës ndërkombëtare se nuk bëjmë punët me dëshira dhe me revolucion. Që përmend, ju kam qejf ta përmend fjalën jo kot. Nuk bëhet, edhe ngrihemi tani. Ata njerëz të cilët na kanë ndihmuar, na kanë nxjerrë nga ajo grupi ku kishim rënë një pjesë të kombit e tjerë. Po ata do të na pa ma kemi nevojë orientojnë që shkojmë, po kjo me këtë shpjegohet që ndjehemi pjesë kombit. Një lloj, sigurisht na edhe marrim shembull nga njëri tjetri, sot këtë radhë për mënyrën e organizimit dhe mënyrën e menaxhimit zgjedhën na dha leksion Kosova, ne nesër ne u japim për një gjë tjetër. Nuk e di, po. Inshallah. Zoti Baçi, profesor, ju edhe në studio dhe herë të tjera në emision që kam pasur, por edhe sot keni qenë partizani asaj që analizoni përbërjen e parlamentit të Shqipërisë. Dhe keni bërë krahasime edhe me shumë vite, me dekada më parë. Ne sot në parlamentin shqiptar nuk kemi as fishtën, as mjedën, as ata korifejnët e mëdhenj të mendimit. Dhe përmendi dhe Flamuri që edhe parlamentin në Kosovë ka të inkriminuar, thot, ka e tjerë tjerë. Pak ditë më parë bëmi diskutim shumë të zjartë në fakultetin e gazetarisë dhe ishte një debat shumë interesant dhe një pjesë i më shumë dhe kësaj që ne i meritojmë ata që janë në parlament. Ata përfaqësojnë shoqërinë tonë. A jeni dakord me këtë tezë? Jo, unë jam me diçka do të thotë që një politikan i keq pris popullin, atëherë populli prisur do zgjidhë një politikan akoma më të keq, edhe i politikan akoma më i keq do ta bëj popullin më keq. Do thotë gjithnjë e meriton një vend, nuk e meriton, përse Gjermania meriton të Hitlerin kone e luftës që ishte që i bërë tërta. Ma më mende që është roli individit, është jasëgonis i matë në këtë. Ka thënë Lunacarski këtë që turma është një numër dzeras që do një njësë për para. Po që së do vjen në njësë i Bismarko, a Pjetre Mavë, ose Mustafa Qemali, atëra fillojnë marin gjerat për mbarë. Po të të vinë në i njësi, Milosevici, si Hitleri ose si tjetëri, fillojnë e marim për keqë. Dhe dhe të varet tepër nga ajo klasa politike dhe tek neve për që di dhe dhe të ngellet gjithë një tek njësi njësë me i fjallë. E njëta gjë dhe për Kosovën dhe për Shqipërinë? E njëta gjë për Kosovën. Nështë dhe dhe të janë produkte, dhe unë nga njëherë varas mëndin në këta janë produkte genuine të këti populli, edhe atë mendoje këte përshumë do thëtë në rrasë në kone e kaluar, mërë, kemë pasat dhe që folja jo Samioni, Adyllin e këto, po a i zgjodhë populli apo dollën vetë, po të ishin do thëtë që do zgjodhë populli, do zgjodhë Haji Qamilin apo ata, do thëtë janë ca gjera që njëri u nuk i ka qarka. Një pjesë e populli dhe zgjodhë Haji Qamilin? Po, pikërisht. Edhe personi Prince Vidin. Bërë edhe një burg atje dhe po e përfundoi kalim ata tregtarët i vjen në Fusenburg te shtëpia vetë. Nuk e di, do thotë është diçka që një popull jo i qytetëruar zgjodh një politikan keq i cili e çon akoma më
rrokopuja, dhe unë jam gjithë një për këtë gjë, që vëndet të cilet e thyën këtë regull, janë ato që nëzirë një diktator iluministë, fundës e fundit diktator iluministë, që Bismarku që përmënda është, Pietri që e shpëtoj e Rusin nga primitivizmi, dhe Mustafa Kemali që e shpëtoj e të Turqi. Qartë. Zoti Popoci, cilët janë aleancat më interesante dhe më të ngushta Kosovë-Shqipërit politikanëve? Se ne i kemi parë kështu formalisht Berisha dele me Thaçin edhe me të tjerë, apo dhe Rama dele me Thaçin, dele me Ramush Haradina edhe me Lina Limaj. Në fakt, cilët janë aleancat më të, që i shërben njëri tjetit? Është ajo që tha Zoti Sarova, ajo en komunikuse. Pa, në rastën partive. Partia Demokratike Partia Demokratike e Shqipërisë, aleancën më natyral ose më të fortë e ka me Lidhen Demokratike. LDK. Pavarësisht që alianca e Ramush Haradinaj është deklaruar dhe në çdo zgjedhje ose në çdo takim duhet si e djathtë dhe bën takime me liderët e Partisë Demokratike, realisht është një aleancë natyrshme. Pavarësisht që është e deklaruar si e djathtë. Po. Dhe kemi Partinë Demokratike të Kosovës që vetëm me Partinë Socialiste është e natyrshme. E natyrshme dhe e fortë. Si ideologjikisht, ashtu edhe veprimtari. Po. Dhe kemi fushatën e fundit sepse përmendat raporti FARC-UÇK. Ja sikoj ande kujt kanë bërë. Kemi fushatën e PDK-s. Fushata e PDK-s ishte tashim thaçi bënte fushatë si LSI-ja dhe fliste si Edi Rama. Sa e bukur. Ky është përkufizimi i kësaj. Do fushatë bënte si LSI-ja? Dhe fliset si Edi Rama. Me fjalë. Në origjinal. Si Edi Rama nuk fliset dot sepse ka atë elokuencë të Ramës. Atëherë, jo, a mund të bëj një pyetje si bëhet fushata si LSI-ja? Vetëm një aleancë nuk funksionon. Jo, më lejo ta pyes si bëhet fushata si LSI-ja? Si LSI-ja? Jo, ja. Po i marrën rast. Si LSI-ja si bëhet fushata? Po, pasur aristokratë, nuk është shumë thjeshtë. Dhe me shpëndarje iPhone. Kemi nisma. Fatmir Limaj një person shumë më i përplasur në Kosovë. Si me gjykata ndërkombëtare ashtu edhe vendore, është munduar që të luajë në mes të LSI-s dhe Partisë Socialiste. E natyrshme. Kjo do të forcohet edhe më tej. Me kë ka miksim më shumë, me Metrin apo me Ramën? Po tham, e natyrshme. Do të forcohet edhe më shumë që do të jetë me LSI-n. Me LSI-n. Për shkak të përqindjes, për shkak të pozicionit që do të ketë parlament. Nisma është nga LSI-ja e Kosovës. LSI-ja e Kosovës, 100%. Dhe keni AKR. AKR-n është një parti që vetëm me Sali Berishën s'ka kur formuluar. Pavarësisht deklarimeve që bëhen në publik. Dhe mbështetja që i ka dhënë e majta shqiptare ka qenë një mbështetje idiote që s'ka lidhe me idealet e Bashkisë Kosovës. Pavarësisht që... Po prandaj nuk funksionoje. Pavarësisht që... Pavarësisht që kam pasur. Do të marrim një shembull të fundit. Ekonominë kombëtare. Po? Ekonominë kombëtare letërtullohet kjo Shqipëri, nuk e bën dot e majta. Ekonominë kombëtare, në qoftë se bën ndonjëherë, e bën e djathta. Cila e djathta? Cila e djathta? Me kush e djathta? Ne kemi një projekt. Djathta e djathta. Ne kemi një projekt për ekonominë kombëtare. E ka bërë Dimitër pas konfitit 1942. Me detaje, shumë i detajuar. Dhe atë projekt, të djathtë shqiptar ka, nuk mund të themi se s'ka. Por e djathta shqiptare mund të realizojë projekt. Alianca, AKR, Begjet Pacolli, me të majtën shqiptare kur? Të mur? Në fakt, të interpretimet që përri gimi në interesantë. Narko-sindikalism. Por do të ndalesh atë nisma, që do jetë kam përshtypjen problem si që ndodhi edhe me rasin Meta në Shqipëri dhe do ketë rritje, po kam përshtypjen si LSI-ja në Shqipëri. Çdo vite më shumë do ketë rritje, çka do të bëhet deri në atë pikë, besoj që të kontriboj apo të luftoj për të marrë PDK-n. Sepse të gjithë njerëzit pranë PDK-s, ne dim që para zgjedhjeve kishte gati rreth 10 deputet PDK-s që doshin të afroheshin me Fatmir Limaj, dhe kjo askush nuk e mohon. Shumë deputet edhe tjerë që kandiduan, por zoti Limaj nuk i ka pranuar nga informacionet që kemi marrë, për shkak se janë personazhe të konsumuar. Dhe është munduar të mbaj me personazh të rinj. Dhe kjo kam zhvillu do t'i shërbej në të ardhmen për t'u forcuar dhe për t'u rritur qoftë edhe në aspekti financiar si që kanë bëhë këtej. Okej, publicitet, rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit.
Falenderit, rikthehemi sërish në studio, jemi në pjesën e fundit të emisionit. Zoti Bytyçi, unë dua dhe një si konkluzion, po në fakt kisha një pyetje për ju, edhe si studius i çështjeve të rajonit. Ne duhet kemi frikë ta themi që kemi dëshirë bashkohet Shqipëria me Kosovën? Dhe mirë ata politikanët i shkullin veshën atje në Bruxelles, smeni statusin e tje tje. Ju personalisht doni apo jo? Pa diskutim. Pa asnjë diskutim, bashkimi i Shqipërisë me Kosovën dhe gjithë trojë shqiptare është një dëshirë. Bashkojmë një dy shtete. Është një dëshirë. E ka trojë me këtë fjalë në Zamarim apo? Po, deri atje ku mund të. Është relative, ajo gjithsesi nuk është. Ne s'po bashkojmë dy kompani. Nuk është absolut. Edhe jam plotësisht i kësaj linje, por unë procesin e bashkimit të Shqipërisë me Kosovën. Mos më thuaj të bashkojmë Bruxelles, aman, lutem. Jo, nuk do të them. Gjithë politikanët do të shalbin. Jo, nuk do të them ashtu, do të them e shikoj si proces. Që do të thotë, është një proces që ka filluar në momentin që Shqipëria është ndarë, 1913, ka vazhduar me një luftë të përheshme të gjithë brezave, është një proces dhe një kontribut i gjithë brezave, nuk mund tjetë kontribut i një brezit saktuar, nuk mund tjetë aqë më pak kontribut i një individit saktuar. Me këto fjallë nga të rrëve, të një konkrete... Më konkrete, ja do të... Më konkrete... Më konkrete është kjo. Hapi parë dhe kryesor është heqja e kufive dhe barjerave të bashkëpunimit ekonomik do banorëm të tërë. Duhet përfundoj kjo proces, po bëhet, po duhet përfundoj. Edhe në futbol kemi komtare në komtare. Duhet të përfundoj kjo proces për mendimin tim. Hapi dytë është që Kosova të konsolidohet si shtetë. Po ne? Dhe Shqipëria, natyrisht. Dhe ne, se... Të konsolidohemi së bashku si shtete. Dhe në bas kësaj, do të vijë momenti kur natyrshëm... Vjen vetë, apo do të vijë? Do të vijë vetë si qka ardhë, vetë gjithë shka. Se nuk e kemi sildë. Me thënë drejtë, cilin vetë fare, cilin s'ka arë. Jo, më hamënde që ekonomia do të sildë bëshkimin. Pa patër në dy varfanjakës e kohë që të bëshkohë. Kur të arrië një nivel ekonomikit saktuar, të arrië një kulturë në të saktuar, të arrië në vetë të tjere. Nuk i prinë se valë. Në teori, një minut, në teorin e të drejtës e vetë vendosjes, ka një mekanizm. Tani, teoria moderne, e drejtës vetë vendosjes, kërkon që çdo vend për të vetë vendosë, qoftë edhe për bashkim, ose për çdo gjë, për vetë vendosë, duhet kesh aftësi konkuruese dhe shtetë formuese. Nëse nuk dëshmon këto aftësi konkuruese dhe shtetë formuese, nëse nuk dëshmon që shteti, shoqëria, në një vend të shkoj me një tjetin si në një familje, nuk i dëshmon këto, nëse nuk dëshmon... Sa shqiptare duan Shqipërisë bashkimin? Përmendimin tim janë një numëri mas shqiptarës që nuk e duan bashkimin. Sepse, mungon njoja. Do të e këte, po gjëse do jetë raporti të të themi në Kosovë. Nuk them shumis, po është një numëri caktuar jo i vogël që nuk e do bashkimin. Dhe kjo arsyeja themelore është sepse 100 vjetë të ndarë kanë kriju një hendek të madhë në kuptimin e njojës, në kuptimin kuptimin e kontakteve. Edhe në Kosovë, jo, më shumë e duan, se nuk e duan, por kemi parasysh që në Kosovë e duan për faktin se duan bashkimin kombëtar në kuptimin emocional të fjales, por të gjitha ta që duan nuk e din se që do të sili nëse do të themi dë bashkomi nese për flasu, nuk për flasu si proces. Ka që do të temë të pak të më fort fizikist. Pra na e themë mund duhet jetë proces me qëllim që të vinë dhe të piqet si një rrugën atyshme, si një zhvillimin atyshëm midis të dy pjesëve të kombit. Këtu ka i diqka, mund sem diqka dhe përse nuk du marë shumë ko. Këto janë, do më, kjo është vështrimi problemit vetëm përsa i përket raportit ose mardhënis Kosovë-Shqipëri. Ka edhe një raport tjetër. Cili është? Dhe një raport nërkomtarë. Duhet pa dhe jo. Do më, ne më kemi dëshirë shumë, por nuk lëvisë kjo gjë vetëm për dëshirën tonë. Nuk ka asin lojë muzije, pëse prishën e gullibrat rajonal,
prishen shumë, krijohen momente përacarime për shumë gjëra. Jo një minutë, po nuk bëhet ashtu. Po jo, po nuk bëhet kjo punë kështu sepse duhet të ecë duke respektuar rregullt, natyrisht. Natyrisht nismën dhe marrin shqiptarët, nuk diskutohet. Këtë desha të them, pra janë faktorët sepse po të ishte kështu që nesër në fare mirë, unë mendoj që as kundërshtime nuk ka as nga Kosova as nga Shqipëria. Ai që flet dhe është kundër bashkimit dy pjesëve të një kombi që përmend edhe pak më parë, po është absurde edhe vetëm i ka nga një padije totale këtë gjë, por normalisht asnjë shqiptar s'duhet të jetë kundër. Dhe të gjithë do të dëshirojnë që nesër, ç'ka që ka, bën komplimentare. Nuk duhet të jetë apo nuk është por, dy gjëra të ndryshme. Mirë, si? Nuk duhet të jetë apo nuk është, janë dy gjëra që nuk janë njësoj. Nuk e di për çfarë kishit fjalën. Jo, jo, sa asnjë shqiptar nuk duhet të jetë. Hë për hë, sot po dole, pra, kësës në 10 vetë, ma mënde që 2-3 do thënë jo. Gjëtë ndryshme, po unë e thashë në të njëni kuptim, nuk 2-10 kuptimin që ai shqiptar që është kundra nuk e kupton, që është kundra vetës vetë, e ka nga padia, nuk e ditë mirë në vetë. Ekonomit e Shqipëris dhe të Kosovës bëjmë plotësimin e njëra tjetërës. Dhe unë mendoj që në këtë drejtim si po hecet, jam dakord me idenë që tha Volloni pak më parë që ekonomia, në ekonomi po hecet, po jo duke pritur në sa të, por ne duhet ta përshpejtojmë me rregulla të caktuara. Hiqen pengesat e caktuara doganore siç janë hequr, të bëhen shumë nga këto letra që lidhen me biznesin apo lihet përbashkëta dhe mund të vi puna deri në një bashkim konfederativ. Atëre politika ndërkombëtare ose marrëdhëniet dhe rregullat, të themi, po i përmbledhë me një, nuk kanë se si të mos e respektojmë vullnetin tonë. Por në asnjë minutë duke kriju probleme të tjera, kur ende kemi probleme, ne kemi 5 vende të BE-s që nuk e njohin akoma Kosovën. A e kanë gabim? Totalisht gabim. Po se njohin. Që ta mbyllin, që ta mbyllin se nuk e pa ta mbyllin, më falë. Kështu që tjetër gjë është dëshira, tjetër gjë është realitet. Shumë shkurt, që ta mbyllin këte, unë duha të them këte, në të drejtën ndërkombëtare sot, implementimi i demokracisë në një vend është kusht themelor edhe për të realizu hapat të vetëvendosjes siç është bashkimi i Kosovës me Shqipërinë. Kjo do të thotë shtet ligjor, ekonomi tregu, demokraci e zhvilluar dhe do të thotë respekt Kosovën si kishin respektim të drejtave të njerëzit dhe marrëdhënie integruese me fqinjet dhe me kontinentin. Yusuf, më në fund, ti vete do bashkimin e Kosovës me Shqipërinë? Jo, pjesa që tha zoti Bytyshi që asnjë shqiptar është shumë e vërtetë, domethënë. Edhe pjesa e shqiptarëve. Po, do të përgjigjem pyetësimit, jo pyetësimit. Do të diskutohet. Po. Është pyetje domethënë që ka përgjigje brenda domethënë, është. Jo, jo. Këtë po mundon ta them domethënë. Thuash një shqiptar sot që është kundra bashkimit kombëtar, mund të jetë një përgjigje, një sondazh mund të krijohet kështu pa menduar, mund të jap një përgjigje të shpejtuar, pa menduar mirë, edhe mund sjell për shkakun një sondazh që një 10% 20% nuk e duan bashkimin kombëtar. Përndryshe, nëse do uleshim edhe do bëshim një sondazh me qytetarët tek e tek, duke treguar të mirat ekonomike, të mirat strategjike. Që sondazhi ai, që sondazhi ai që ti mbushësh mendin, ë? Jo, për t'i sqaruar çfarë është bashkimi kombëtar. Sqarosh bashkimin kombëtar, s'ke çfarë sqaron. Mbushim mendin ne, po si thua ai dakord. Po, nuk sqaro, s'ka, është këtu ajo. Si puna saj që ju kur luani futboll kombëtar e Kosovës, s'është flamuri ku qezi aty, s'motivon ajo. Edhe këtë po thoya domethënë që bashkimi kombëtar që një shqiptar i vetëm vedi të lartë nuk është kundër bashkimit kombëtar. Por çështja është e politikës. Të politika e Kosovës, parti politike në Kosovë, nuk po merrem me qeverisjet e dy shteteve, cila parti politike në Kosovë kontribon në këtë drejtim? Përveç vetëvendosjes. Se ka një teori që më mirë dy shtete, edhe kemi dy vota, kemi dy pjesë, se sa një të madhë? Sepse një të ndarë nuk kemi, do të më thënë. E kemi të pamundur, do të më thënë. Të bëmi dy shtete të fuqishme. Ne, me një treg të përbashkët, me një politikë, po t'i mbledhim ato që kemi ande edhe këta këtej, mund në rrezik mund ta bëjmë një shtet. Dy shtete nuk kemi kapital. Nuk kemi kapital ne. Në aspektin intelektual, ekonomik, politik për të bërë dy palë dogana, dy palë shtete, shumë ngarkesë e madhe kjo. 5 milion banor, 6 milion banor. 5 milion banor, një Evropë është 60 shtete, një bashkim evropian, gjitha shtetet po mundohen me shkuat drejt, siç është Amerika, drejt një
përshëndrimit një shtetit, kurse në dy shtete me 5 milion banor. Flamur, ti ke dy në shtetësin e në regull me atë punë e flamurit kuqezi. Dhe emrin e ke flamur, dhe për këtë ta ka dhe emrin të po. Në fakt, unë dhe emrin më kanë punë njës nga Shqipëria, kështë që unë më shumë anëjt e flamurit kuqezi se sa i flamurit sa juar. A i të motivonë në njërë? Kur ndeshët njështë? Më duke si hard geografike. Të në drejtë më duke si flamurit klubeve të futbolit e sa ekipeve të Spanjës. Gjithë se si. Si flamurit e që e ka të... Gjithë se si, unë mendoj që është drejtë që ekonomia du të hapur pak më shumë me Shqipërisë dhe Kosovës, sepse ka shumë barjera. Ne kalem shpesh në kufi dhe shovim shumë maune, shumë gjëra që presin... Patatet e kukës nuk i kinë do të ndej? Ato do të thëja që patatet doganohen, këte du të pagush dogan, ja... Specet e ravecit nuk vinë do të këtej? Më shumë qeverit kanë luftu për imazh deklarativ se sa realisht më punë që kanë bëtë vërtet. Nuk e di, ndoshtë atë... Nuk punojnë qeverit e Shqipërisë dhe Kosovës këtë drejtim? Dhe zgjedhjet në Kosovë, ishin një hap më përpara në aspektin edhe të standarteve me atë që ne e qëmë gjithmonë synimi për mbe? Zgjedhjet. Tani, zgjedhjet kanë respektu ca parime, janë pranuar nga gjithë në një farë mënyre, nuk ka pas manipulimet të atila sa që të kontestohen, por mendoj prapë që pavërsisht personi ose qeveria fituse, për mendimi tim nuk ka se qëfar tjetë, për shkak se për 8 vjetë, sidomos në mardhënjet rajonale, nuk është që kanë ndryshu diçka me Shqipërisë dhe Kosovës të aspektin doganor dhe ekonomik. Por nga kjo anë tjetër, ne mund themi, okej, zgjedhjet ishin të regull ta pavërsisht që kanë pas ca ankesa, ca paregullësi në vendet ndryshme, e për gjithë shmja është e pranushme. Kemi dy identitete? Shqiptarë dhe Kosovarë? Jo, unë si jam dakord. Do të vjen Matoshi, e zotin Shqili këtu për bishë për këtë. Kush është shteti janë, mam, shteti janë, se disa herë thonë e kemi e këmgjuar dhe disa analistë kolektuaj gazetarë. Kjam nga ato analistë si thotë këtë Matoshi me kompani, për mua jemi një kombë, nuk kemi dy kombë dhe nuk kemi dy identitete. Dhe shteti janë ku është? Absolutisht Shqipëria. Sa ka të bëjë përgjë se pujën dy copët, se do të dhe ato bëjën një copë, ku ka majtë e djafë? E për këtu që është të shtërë të gjënë dy copët të ndara. Tre e këtë pyte ka shumë dërgjë. Po i pujën, nuk kam cilë është e majtë, cilë e djafë. Kam shumë të shqipë të gjënë aty, zëtë i popullësit. Dhe si njësë shumë i mirë. Jo në Bruxelles, e? Po, thërë. Tu ku jemi? Prema, në konservatorja. Me revolucion, evolucion. Kemi dy identitete? Jo. Dhe shteti janë, ku është? Shqipëria normal. Cile është gjë me mirë që ju shikoni Shqipëri, ju që jeni nga Kosova dhe jetoni këtu? Cile është i gjë që nuk e ka Kosova, po këtu është shumë e mirë, ju e pëlqeni. Përveç Kali Skënderbeu, që jemi në mes të Tiranës. Djeli. Ditët me djelë. Jo, në një këshu që e bëjmë vetë ne, jo, në këto që në vinë nga lartë, nga zoti. Duhet të them, të ashtoj betëm pak të aplëcoja Polonin për qështën ekonomike. Ne, e vora punës, duhet i përgatitim të njerës që është kombi, se nuk e ka një denë që është kombi. Ne kemi një teatr komptar, në faktë kemi dy teatr komptar. Kemi dy biblioteka komptare. Sepse ne merëm me futbolin, ndërkohë që për luajtur Teatri i Tiranës, për të luajtur në Prishtinë, bën kërkesë, e këto data është një strapacim që ai që bën shef ëndra. Po? Do më thonë, ne nuk kemi një teatr kombëtar, ne nuk kemi një galeri kombëtar, ne nuk kemi një muze kombëtar. Kombëtare quhen? Quhen, po i kemi dy, që kemi një. Ne mendojmë për taksat, për kufit... Kemi dhe dy kombëtare futbolli. Po të se vetëm për futbolli në flasim. Vetëm për futbolli në flasim. Kemi dy filharmoni, kemi dy opera dhe baleti. Do me thanë, për të përgatitur edhe pësi që kësht, ne ato nuk i kemi. Mali Zi është shteti që është bërë më zvonin në rajon, aj i ka të gjitha këto, që unë i thash. Dhe pësi që kësht, kur përgatitën ndërgjësimin, ndërgjësimin është kërë, që ose unë shkojnë teatr komptar, si në Prishtinë, si në Tiranë, është teatr i komptar, apo muzeu. Qërë kuptimi ka muzeu komptar i Prishtinës, ose muzeu komptar i Tiranës? Ska kuptimi fare si dhe mos muzeu, për jo profesor? Për gjësaj ka mund. Kjo është ma e fushës. Do thot për muzeu në bërë një ekspozit në Kosovë, nuk e dje e patët të arkeologjisë. Jo vetë mikonat, për isin objekte të dhe
fjala që folë aty unë ishte kjo që ajo autostrada ka qenë bashkimi fizik i dy kombëve që quhet rruga e kombit, ky është bashkimi spirtnor. Me fjalë unë pa ta bërë një gjë që u gjet kjo sisë në Shqipni, është gjetë në Kosovë, ne kemi një kulturë të përbashkët, do të një mundosë të jepje. E dini që më ka thënë Ministrja e Kulturës, është absolutisht e jashtë ligjshme, që e kam bërë me 0 lek atë ekspozit. Atëherë, në rastë ne kemi një mentalitet të tillë që i këtë bëhet një ekspozit, që unë e quaj Kosovën është Shqipni, apo do thot nuk ka pikën e dallimit midis midis më mirë se Kosovë do thot Mollej dhe Serbisë e kanë atë emër më mirë kapni këtë fjalë e Shqipnisë këto. Në rast se ka mentalitete të këtilla, nuk ka vullnet politik do thot. Edhe ato specat, edhe domatet e patatat që të hikin në të vinë, po do një dreqin vullnet politik që ta zhdukim këtë dogan, të higin doganat, të kriot qoftë një filarmoni për basket, qoftë ato fatrat që jepe këtu të venë ndelë, dhe të mësë më qoftë e mua ekspozita e jashtë lishme për ato që bënë Kosovë pas i leke, që më do lisë pjerti. Një fjallë, letëm. Për të mbyllur? Për të mbyllur. U bë një abetare për bashkët u bonomi, gjitha ato televizione e kështu, du të adin dy ministrit arsimit. Ne nuk kemi liber kimiet për bashkët. Po e fillojmë nga abetarja, Gimi. Abetarja është shumë historik, mund të ketë libër kimie. Libër kimie që është me formula, ajo nuk. Po historisë kemi të përbashkët. Okej. Kemi bënë në fund të emisionit. Turqit do ndrojnë. Ju falenderoj për mendimet dhe për bisedën. Faleminderit zoti Sarova, faleminderit, faleminderit. Faleminderit profesor, faleminderit, faleminderit. Të nderuar teleshikues, ky është emisioni për sot, nesër në orën 13:00 transmetim nga Urën Lançafoku në Ndërmir.